Ma përditshme shpeshherë drejtohemi suplementeve ushqimore, dikush për të trajtuar një shqetësim shëndetësor, të tjerë me qëllim për të rritur masën muskulare në palestër. Por sa të shëndetshme janë suplementet dhe çfarë duhet kemi parasysh kur i marrim ato? A kanë efekte anësore? E diskutojmë këtë temë gjatë programit me të ftuarit tanë. Dielli pranverës është dëmtuesi kryesor i lëkurës, dhe këshillat e mjek dhe janë më të shumta në këtë periudhë. Për të pasur një lëkurë sa më të pastër dhe për të mbrojtur ndaj rrezeve të dëmshme që shkaktojnë kancer të lëkurës, mjekët dermatologë këshillojnë një kujdes të veçantë në muajt mars dhe prill. Ekspozimi ndaj rrezeve të forta diellore në këtë periudhë mund të bëhet shkak për shfaqjen e një serie problemesh të lëkurës, të cilat mund të marrin përmasa të vështira nëse nuk trajtohen në kohën e dur. Dermatologja Ela Treko do të na jap këshillat e dhura pas pak në dita jo. Bukur, më pëlqen si dita jinte, temat që kemi përzier. Pra, pa nga të gjitha. Shprehje e ditës tani. Përpiqemi t'ju japim një dozë të vogël motivimi, edhe duke u kurituar personazhe të ndryshëm, të cilët kanë lënë gjurmë në histori, kështu që për sot kemi një personazh interesant. Edhe vjen nga sporti, nuk është një filozof apo një shkrimtar, është një sportist i nderuar në fakt, edhe që ka lindur në botën e Formula 1 Ulona. Është Ayrton Senna, i cili në fakt ka lindur 21 marsin e vitit 1960, kjo është arsye pse e sjellim sot në vëmendjen tuaj, thotë se të pasurit nuk janë varfërie. Ne marrim frymë nga njëti ajër, prandaj duhet u japim të gjithëve nga një mundësi. Okay. Bukur shumë. E nisëm kështu ditën e sotme, duke sjellë në vëmendje edhe një personazh nga sporti, kështu që tani kalojmë tek informacionet. Informacionet, shohim pak çfarë ka ndodhur në vend në 24 orë të fundit. Klotilda Bushka dhe Damian Gjiknuri do t'jenë përballo Erd Bylukbashit dhe Erisa Gjigjos në grupin e punës që do të diskutoj për ligjet me 3/5. Ky mekanizëm do t'jetë me 6 antarë, ku shumica nuk ka përcaktuar ende antarin e tretë, ndërsa opozita po pret propozimin e Luizin Bashës. Pikërisht Basha pati një reagim të fortë në takimet e tij në Durrës për këto pazare, siç e quajnë. Sipas kreut Partisë Demokratike Zyrtare, është e qartë tani se në fakt komisionet që ju dhanë demokratëve ishin vetëm Kock dhe ftesa për një vend abokarrike në komision. Për të janë veç se pazaret e Ramës, ne duam vërtet ta bëjmë reformën zgjedhore. Propozimet konkrete i kanë mbi tryez dhe ne s'kemi nevojë për karrige, po leti votojnë thaj. Zbardhet skema e ekzekutimit të Getjan Betjes, policia arrestoi një shtetas që kishte edhe dy emra të tjerë dhe që dyshohet të jetë autori i krimit në Kushkruj. Po ashtu u ndalua edhe një bashkëpunëtor i tij, fista kryesore, Gelet Ajora Akmaris. Pas pandemisë COVID-19, Evropa duket se po përgatitet për urgjencat që mund të vinë nga sulmet e ndryshme kimike, biologjike apo nukleare. Pjesë e planit masave është edhe Shqipëria. Përqendrohemi tani në rajonin e Vlorës, pasi ky rajon përfshin qendra komunitare të shëndetit mendor në fakt, që ku paraqiten çdo ditë deri 30 persona që kërkojnë ndihmë pikërisht për këto probleme. Shifrat janë gjithmonë në rritje dhe thuajse të barabarta me rastet e gripit të sthinës. Mes personave që kërkojnë ndihmë janë shtuar dhe rastet tek të rinjt. Shëndeti mendor po shfaq gjithnjë më shumë raste të shtuara si dhe me komplikacione nga më të ndryshmet në popullat. Në Vlorë, ku ndodhet një nga spitalet psikiatrike në vend, personat që kërkojnë ndihmë për problemet të shëndetit mendor
po barazohen me ato që kërkojnë ndihmë për virozat e stinës. Duke qenë se qendra komunitare e Vlorës mbulon bashkinë e Vlorës, bashkinë e Imarës, bashkinë e Selenicës, ne po të themi mesatare realizojmë 25 deri në 30 vizita ambulatore çdo ditë. Psikiatri rendit edhe llojet e shqetësimeve si dhe grupmoshat më të prekura që kërkojnë ndihmë mjekësore. Kemi parë që grupmoshat më të reja që vijnë dhe kërkojnë ndihmë nga ana jon janë grupmoshat ose si të themi ata pacientë të cilët zakonisht kanë abuzuar me substanca. Ku numri më të madh të kartelave ose të kartelizuarave, të kartelizuara në qendrën komunitare të shëndetit mendore për bën diagnoza prapambetje mendore. Më pas është diagnoza skizofreni, që si që dim dhe skizofrenia është sëmundja më e rëndë në fushën tonë. Gjithashtu, kemi edhe pacient me probleme të umorit, me çrregullime të umorit, që klasifikohen në depresion, çrregullime bipolare, dhe duke kaluar më pas dhe të çrregullimet akoma më të lehta që janë çrregullimet e ankthit. Spitali Psikiatrik i Vlorës, Ali Mihali, mbulon gjithë rajonin e jugut, sa i takon trajtimit të personave me probleme të shëndetit mendor, që nga Lushnja e deri në bashkinë e Imarës. Këta probleme që vijnë nga Vlora, fatkesisht, mirë. Kujdes gjithmonë shëndetit mendor, nuk është asnjëherë për të nëmblerësuar, nuk është asnjëherë vonë për të shkuar edhe për të marrë edhe një këshill apo një konsult, një vizitë tek mjeku psikiatër. Mirë, shkojmë tani tek tema jon e sondazheve dhe si gjithmonë që është edhe nga temat që trajtojmë edhe ne në program, flasim pak për mënyrën e ushqyerit dhe sidomos për suplementet ushqimore. Ndoshta ata që bëjnë palestër, ata që bëjnë palestër do të jenë më shumë të interesuar. Dëshirë për të patur një, si thua ai fjala, një performancë shumë mirë palestër, edhe duam që të vëmë pak më shumë muskuj dhe i përdorim, por nuk përdorim vetëm atëherë, ka edhe për ata që ndoshta nuk kanë të marrin sasi të duhura. Po, është vërtet, ndonjë alergji e mundshme ndaj një ushqimi apo diçka e tjetër bën që të shkosh tek suplementet ushqimore dhe prandaj edhe ne ju pyesim, a e shihni të nevojshme përdorimin e suplementeve ushqimore? Kështu që pjesa më e madhe thon po Aulona, janë të dishëm që duhen plotësuar ato mangësira. Dhe jo thon një pjesë tjetër, do që rrallë çuditshmërisht thot asnjë. Kështu që e pra, bisedat janë shumë skeptik, ose po ose jo. Mm. Dhe deri më tani ata që i përdorin pra kanë peshë më të madhe të sondazhit. Mund të kemi ndoshta janë të gjithë ata që kanë thënë po, pjesa më e madhe mund të jenë të palestruar ose po palestrohen. Po. Mirë, shohim pak tani motin. Të flasim pastaj për suplementet. Tani do të shohim pak se si do të jetë moti për gjatë ditës sot, me edhe sot si dihet paktën duket sikur kanë nisur një ditë bukur me diell që shkëlqen, edhe urojmë që ta kemi deri në fund. Tanja, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Deri në fund do të jetë dielli. Edhe jo vetëm sot, gjatë të ndalëm tek detajet e ditës së sotme, diell në të gjithë territorin shqiptar do të kemi gjatë ditës së sotme. Fillimet do të jenë bizotruese në 90% të territorit shqiptar gjatë ditës së sotme, ndërsa do të kemi vranësira kalimtare gjatë pjesës së dytë të ditës, kryesisht në zonat malore. Për sa i përket vlerave termike, vlen theksohet fakti që kemi patur një rritje të temperaturave me rreth 2 gradë, janë ngjitur edhe në zonat malore vlerat minimale në vlera pozitive, 2 gradë shënon minimumi në zonat malore, ndërsa nga 6 deri në 10 gradë Celsius shënon minimumi në zonat e ulëta dhe në bregdet. Duke qenë se mbi zotrojmë thellimet në shumicën e orëve të ditës së sotme, edhe maksimumet do shënojnë një rritje me të paktën 2 gradë. Maksimumi në zonat malore do të luhatet nga 14 në juglindje deri në 17 gradë Celsius në zonën e Kuksit dhe të Hasit. Vlerë maksimale këto mjaft të larta, ndërsa në zonat e ulëta dhe në bregdet termometri maksimal do të luhatet nga 20 deri në 22 gradë Celsius. Pra përgjithsisht për vijën bregdetare ne presim rreth 20 gradë, 20-21 gradë, ndërsa 22 gradë Celsius do të jetë maksimumi në disa nga qytetet e qarqeve Elbasan, Fier dhe Berat. Kjo është dhe zona më e nxehtë për ditën e sotme. Era nuk do të jetë problematike, përgjithsisht e lehtë, rrallë herë mesatare, drejtimi i saj vijon të jetë nga veriu dhe veri perëndimit i kontinentit, gjë e cila bën që të mos kemi temperatura më shumë se sa 22 gradë Celsius. Pra, do thosha relativisht freskët me zita e sotme, nga jo çfarë ne presim nesër dhe në vim. Ky është informacioni
Pra në detaje, dhe vazhdon të jetë ditë me. Edhe temperaturat më duken pak sa më të larta ndoshta. Po sot rreth 2 gradë më të larta në mëngjes, në mesditë ndjehet. Është shumë saktë. Nuk është njësoj si dita e dieshme që era ishte disi më problematike dhe kur ajo forcoi ne ndjenim të ftohtit, por dia e sot më shkreti ndryshe. Krejt ndryshe do të jenë ditët në vijim. Por do duhet të prisni një ditë. Po, duket një pranverë e vogël që na pëlqen të gjithëve. Mirë tani, eci më tej shkojmë te kalendari, te ngjarjet e datës së sotme, çfarë ka ndodhur dhe më pas vijoj me tjera informacione që do t'ju shërbejnë për të. Sot ishte një mori ditëlindjesh futbollistësh Aulona, po ndër vite, po pastaj te rubrika kjo datë në sport. ...1943. Oficeri Wehrmacht, Rudolf Wankersdorf, komploton për të vrarë Adolf Hitlerin, duke përdorur një bombë vetvrasëse, por plani bie. Ai zhduk bombën në kohë dhe shmang dyshimet rreth planit të tij. 1958. Lind në Londër Garu Oldman. Ai ka marrë çmime të ndryshme duke përfshirë një çmim akademie, 3 çmime BAFTA, 2 çmime të kritikës së zgjedhjeve, Globin e Art e të tjerë. 1960. Gjatë apartheidit ndodh masakra e Sharpeville në Afrikën e Jugut. Policia hap zjarr ndaj një grupi të demonstruesve me ngjyrë të Afrikës së Jugut, duke vrarë 69 vet, si dhe duke plagosur 180 të tjerë. 1980. Presidenti i SHBA-ve Jimmy Carter shpall një bojkot të Shteteve të Bashkuara për lojrat olimpike verore në Moskë, për të protestuar kundër luftës sovjeto-afgane. 1999. Bertrand Piccard dhe Brian Jones u bën të parët që përshkuan tokën me një balon me ajër të nxehtë. Ata u nisën më një mars 1999 nga Shtato Doks në Zvicër dhe zbarkuan në Egjipt pas një fluturimi prej 45.755 kilometrash. Ky fluturim zgjati 19 ditë. 2006. Themelohet faqja e rrjeteve sociale Twitter. Është një mikroblog amerikan dhe shërbimi rrjeteve sociale, në të cilën përdoruesit postojnë dhe bashkëveprojnë me mesazhe të njohura si tweets. 2006. Dita e 21 marsit u zgjodh për të nënkuptuar veçantinë e trefishimit të kromozomit të 21 që shkakton sindromën Down. Çdo vit festohet Dita Botërore e Sindromës Down për të rritur ndërgjegjësimin për të. Bukur. Këtë ishin qartë. Po përpara se të shkojmë edhe tek trafiku, kujtojmë që sot do të flasim edhe për gratë të cilat më sa duket në Shqipëri, po rritet numri atyre që janë të angazhuara në shkencat eksakte, ato le të thonë gratë shkencëtare. Janë rritur ato që zgjidhin degët eksakte edhe në universitet. Ato që kanë mësuar që ti bëjnë burrat, por janë edhe gratë që kanë të shumë suksese gjithashtu, kështu që me Arin do ta diskutojmë pak më vonë edhe do ta sjellim këtë detaj, por shohim pak tani trafiku. Trafiku tani, ti edhe mi sy pak hartë shkruaj qytetit se si është mëngjesin e sotëm, duket një mëngjes i qetë. Njësoj, si kunder edhe moti sot me dielin që shkëlqen edhe ende nuk kemi një ngarkes trafikut në rrugët e Tiranës, nësi edhe më vështrim përgjithshëm, duket një hartë e cila dominon në gjyra jeshile. Po për të filluar nga autostrada Tiranë-Durrës për gjithë ata që lëvizin në drejtim të Durrësit, apo ata që vinë në drejtim të kryeqytetit, do të gjejnë një autostradë boshatisur tani, e shohim se si është e gjitha e lirë, edhe ata që vinë pastaj për të kthyer tek Teodor Keko, tek zona e Astirit, që duan të vazhdojnë rrugën për në autostradën e Elbasanit, këtu do të gjejnë të gjithën të lirë, edhe nëse doni të vini drejt rrugës Dritan Hoxha për të vjuar më pas në kryeqytet nga rreth rrotullimi i Zogutzi, do të jetë gjithçka e aksesueshme lehtë, ora është 7:15 minuta. Dhe nuk duket këtë fare trafik, as në zonën e Don Boskos, që her pasere është ngarkuar në këtë orë të ditës, shumë pak radhë këtu pranë institutit Harry Fultz, në drejtimin për nga rreth rrotullimi i Zogut të Zi. Duke vjuar më tutje pastaj, trafiku nuk duket tjetë shqetësim në kryqëzimin e ish stacionit të trenit, po flasim për rrugën Reshit Petrela, por edhe për bulevardin e ri, shumë pak në fakt në ardhje nga bulevardi i ri drejt Reshit Petrelës, ndërkohë që pak trafik shfaqet edhe në fundin në rrugës së barikadave, pra jemi gjithnjë me duke në ngjitur drejt rrugës Reshit Petrela apo edhe Ferit Gjajkos. Ferit Gjajko ka pak këtu për para se të nëmbrinin kryqëzimin me Siri Kodrën, jemi pikërisht tek dispanseria, tek poliklinika numër 4. Duke vjuar më tutje pastaj, jemi duke bërë këtë xhiron e Unazës së vogël, ana veriore e saj,
pak trafik në fundin e medreses Tiranës, jemi tek rruga e Dibrës, kryqëzimi medreses me rrugën e Dibrës, por ky shiriti duket shumë i shkurtër me ngjyrë të kuqe, prandaj nuk do të jetë shqetësim për ju. Mirë situata edhe në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, pra praktikisht mund të themi që janë rrugët e boshatisura edhe përpara spitalit, duke ardhur më poshtë pastaj shohim që rruga Bardhyl është e lirë, dëshmorët e kombit gjithashtu. Hoxha Tasim me pak ngarkesë në kryqëzim, këtu tek arkitekt Kasemi, Hoxha Tasim dhe rruga Bardhyl. E shohim që në të tre krahët e saj, në ardhjen nga Unaza në drejtim të Brylit, në kthesën pastaj për të marrë Djathas, në rrugën Hoxha Tasim do të gjeni pak trafik, apo edhe nëse i drejtoheni pazarit të ri pikërisht nga Hoxha Tasim. E duke zbritur më poshtë, shohim pak trafik tani të krijuar përpara mbrëmjes tek zona e Brylit. Jemi në bulevardin Jean d'Arc, në krahun e rrugës nga ana tjetër, pra jo nga spitali, nga materniteti i ri, por në krahun tjetër i rrugës, duke ardhur në drejtim të Brylit, do të gjeni pak trafik këtu, sikundër mund ta shihni këtë shiritin me të kuqe, pastaj bulevardi Bajram Curri duket i lirë i gjithë. Vim tek shkolla e baletit në Tiranë, dhe jemi konkretisht tek rruga Elbasanit, përpara ish parku të Shtat Xhuzhave. Trafiku është krijuar këtu, po vetëm me një segment të shkurtër në rrugën e Elbasanit, gjithmonë drejtimi për në Unazën e vogël të kryeqytetit. Më tutje pastaj, nëse jemi në sy, rruga Elbasanit i gjithë segmentit deri tek rreth rrotullimi i Saukut është i lirë. Aksesi gjithashtu për në Unazën e madhe të kryeqytetit është i lirë, nëse do të zgjidhni këtë rrugë pra në rreth rrotullimin e Saukut dhe për të futur në Unazën e madhe, zona e Vllokut paraqitet okay. Edhe të gjitha rrugët edhe këtu pra nesh në ABA Business Center, ndërkohë që lirë shumë duket edhe bloku Vasil Shanto, edhe më tutje pastaj pak trafik në zonën e kombinatit të shkruar, si çdo mëngjes këtu, të rruga konferenca e Pezës, fakt për gjithë ata që janë duke ardhur nga kombinatin në drejtim të kryeqytetit, ata do të vuajnë pak trafik të grumbulluar këtu, për para rreth rrotullimit edhe daljes pasaj tek pallati me shigjeta, ndërkohë që për të shkuar drejt kombinatit, në këtë moment të ditës, rruga duket krejtësisht e lirë. Kjo është pak a shumë situata me trafikun këtë mëngjes, zonja dhe zotrinj, është një mëngjes i këndshëm, për temi edhe për shoferët e makinave, të cilët do të mërinë në destinacion në ati ku kanë zgjedhur pra për të shkuar. Njërë, kujtojmë që është vetëm ora 7:18, kështu që keni parasysh. Po, hartë ndryshon, ndryshon që gjithë kohës, edhe me kalimin e orëve bëhet akoma dhe më ngarkuar trafiku. Mirë, shkëm të fallot e ditës dhe më pas shohim se çfarë kanë faqen e parë, ta dy CNN-i dhe CNN-i, t'ja u tregojmë pas pak.
shojmë përsëri fotot e ditës për gjithë ju që nuk mundet t'i dishni të plota, ndërkohë që tani shojmë pak titujt e parë të mediave në websajtin tonë A2CNN fillimisht dhe minjëherë katapultohemi edhe në CNN për të parë gjitha zhvillimet atje. Po, ja ku kemi faqen e A2CNN-it dhe çfarë ka ndodhur dje në debat me Alba Lishanin është në qendër të faqes, pasi ka qenë zoti Gjek Marka i cili ka braktisur emisionin dhe ju japim pak më shumë detaje. Në gjithçka që ka ndodhur dje, pra u largua nga studio e debat, pasi sipas tij po zhvilloi një debat shterp mbi Partinë Demokratike. Ai ndër të tjerë është shprehur se nuk u përgjigje më ftesave të tilla, pasi jam i gatshëm të vi sa herë të doni për debate me ministrat, për incinerator dhe skandale, po jo për debate shterp, thot Gjek Marka. E Partia Demokratike e ka konsumuar historinë e vet të konfliktit, është në betejë dhe e bashkuar tashmë. Ju më futët, thot ai, në labirintet që donit vet, ju uroj natën e mirë dhe kështu është larguar nga lidhja Skype, por natyrisht ka qenë edhe përgjigja e moderatores Alba Lishani, e cila ka thënë se debatet nuk kondicionohen as nga të ftuarit, as nga ne, ka thënë ajo, dhe as nga panelistët, ky është aktualiteti dhe besoj që nuk është e drejtë akuza për ta quajtur shterp debatin, sepse asnjëherë në këtë studio nuk janë bërë debate shterp dhe të parësueshme, ka qenë ky, le të themi, përgjigjet dhe kundërpërgjigjet, nëse keni dëshirë ta shikoni të plot debatin e gjeni në brendësitë të faqes A2CNN-it, por dhe në kanalin e YouTube gjithashtu, pra çfarë ka ndodhur mbrëm në A2CNN. Shojmë të tjera zhvillime të gazetarëve tan, është Marilena Lena e cila ka trajtuar pikërisht të faktin se si mishi nga Brazili dhe dardh nga Turqia, çfarë produktesh importi konsumojmë më shumë. E gjeni edhe këtë në brendësitë të faqes. Për sa takon rajonit, çfarë po kurdis Vučić, 5000 forca speciale për operacione sulmuese. Është ky alarmi që vjen prapikërisht nga Serbia, përgatitje për luftë nukleare, Bashkimi Evropian financon veshje dhe pajisje mbrojtëse për urgjencën kombëtare. Qeni edhe sondazhin gjithashtu, flasim për suplementet ushqimore këtë radhë, duam të dimë mendimin tuaj, jepni votën nëse nuk e keni bërë ende. Shohim sërish nga politika, për komisionet hetimore, Saljani dhe Vokshi do t'jenë në kryet e hetimeve, grupi i punës, Bluk Bashi dhe Gjigjo, një vend edhe për Bashën gjithashtu. Për sa takon kronikës, shohim se si vrau me grusht Armando Meshau në Vlorë, dënohet me 3 vite burg Rej Meta. Pak më poshtë, gjeni, si që thamë, të plot debatin, të ftuarit dhe temat që janë trajtuar, por kemi edhe ekonomin. Eurovion të umbaz pik kundrejt lekut, është ky një tjetër lajm, dhe nga aktualiteti, nga ato që çfarë ndodhi në rrugët e Shqipërisë, shohim se si fatkesisht është shënuar një tjetër aksident rrugor në aksin Korçë-Maliq, janë përplasur dy makina dhe tre të plagosur si pasojë e këtij aksidenti. Nga Kosova, shohim një nga intervistat realizuara nga producentja Rosalba Bedo. Vučić dhe Putin janë njësoj, është Shnir Berger e cila shprehet se Rusia ka depërtuar në Bashkimin Evropian rrezik për të gjithë. Të plot intervistën e gjeni në brendësitë të faqes. Shojmë nga Ballkani, ndeshkojnë Vučić, Orban, Bashkimi Evropian ndërpret projektin e madh Hungari-Serbi. Emetimet nga kompanitë naftës, miliona vdekje pritet të ndodhin nga i nxehti ekstrem, është ky alarmi që po e lëshojmë të gjithë tani më. Shohim se si Putini fitoi me 72.3% të votave të rusëve që jetojnë jashtë vendit. Dhe zëdhënësja e Kremlinit bën propagandë duke thënë se Rusia mbështet Vučić dhe provokon duke thënë se Kosova është Serbi. Shqipëria më keq se Rusia, Finlanda më e lumtura në botë, Kosova në vendin e 29, pra bëhet fjalë për indeksin e lumturisë që e komentuam edhe ne dje në program. Çfarë janë unazat e divorcit? Trendi më i ri i prezantuar nga Emily Ratajkowski, tani më u divorcove, ke një unaz, jo vetëm kur martohesh, dhe mësa duket janë këto dy unazat e shkëputura me njëra tjetrën, që do të thotë që ti që nkërke i divorcuar. Pra ta bësh publike divorcin dhe temi në përmjet këtyre sinjaleve me unazën. E ka bërë tani më, e ka edhur si një loj trendi, duke të reguar të shumë. Ta shumë bakë sa do të Po të shumë, interesante. Nëse ka ku... Një pretekst për të bërë një bizhu të bukur nuk është keq. Dakor, shpresoj mos jetë shumë mod për të ndjekur. Shohim, shohim. Mirë, shohim tani CNN-in dhe zhvillimet ndërkombëtare sepse edhe këtu ka të reja. Në fakt, thuhet me titull të madh në faqen e CNN, fillon gjendja e panikut për ish presidentin Donald Trump dhe afati i fundit për të siguruar një obligacion prej gjysmë për miliardi dollarësh për të apeluar një rast mashtrimi civil, po i afrohet ish presidentit amerikan dhe kandidatit njëkohësisht republikan për
president bëhet fjalë pikërisht për një garanci prej gjysmë miliardi dollarësh që duhet siguroj për të apeluar vendimin kundër tij Donald Trump. Shohim se si prokurori i përgjithshëm i New Yorkut thotë se gjykata e apelit duhet shpërfill pretendimin e Trumpit, cili thotë se është e pamundur të marrësh një garanci. Dëgjoni se si përgjigjet Melania Trump kur gazetari e pyet për kthimin në fushat. Një opinion këtu thot problemi rrezikshëm 600 milion dollarësh për Trump. Gjykatës i lejon ish presidenti dhe bashkëpandehurit të apelojnë urdhrin që lejon Fannie Willis të vazhdoj çështjen zgjedhore të vitit 2020. Biden dhe Obama kërkojnë të përfitojnë nga kërcënimet e fundit të Trumpit për të shfuqizuar Obamacare. Këto për sa i përket edhe zhvillimeve politike të brendshme në Shtetet e Bashkuara, rasti i tmerrshëm thuhet këtu në CNN i vrasjes adoleshentëve të rondit kinën dhe hedh dritë mbi fëmijët e lënë pas dore. Ky lajm në CNN, një miliarder qymyri po ndërton centralin më të madh në botë të energjisë pastër, edhe do të jetë 5 herë më i madh se sa Parisi. Shohim se si gjykata ndalon planin e Izraelit për të dërguar pacient palestinez në Gaza. Në zhvillimet e tjera të shpejta në faqen e CNN do të gjeni përkthyesi Shohei Ohtani, pushohet nga puna mes akuzave për vjedhje masive. Një opinion flet për çfarë është në të vërtetë polemika e fotografive të Kate. Presidenti i Vietnamit jep dorëheqjen duke ngritur pikpyetje mbi stabilitetin e vendit atje. Kapja e anijeve pirate të dëshmon se forca speciale të Indis janë ndër më të mirat në botë, thonë analistët. Thënjet pirate bëhet fjalë për ato të gjirit të Somalis. Forcat izraelite vazhdojnë me bastisjen e spitalit Gazës në përditësime të drejtë për drejta. Shohim se si Blinken thotë se boshllëqet po ngushtohen në negociatat për armë pushimin në Gaza dhe lirimin e pengjeve. Ja, përse disa qytetarë kinezë janë duke bojkotuar brende të famshme, thuhet gjithashtu këtu në CNN, një titull që për pak na shpëtoi. Sullivan është i bindur se shtëpia e bardhë do të kalojë ndihmë shtesë për Ukrainën përfundimisht dhe në fundit ai është thjesht një mashtrues dhe i mashtroi të gjithë Barkley nga Simon Obama për grupin e tij të Marsit të çmendurisë. Okej, mirë, këto janë disa nga titujt e parë të faqes së CNN, më poshtë do të gjeni informacione që lidhen me udhëtimet, me teknologjinë, me shkencën. Kemi këtu nga majat e mbushura me dëbor tek luginat me lule edhe me gjelbërim. Këto janë disa nga destinacionet më të bukura aziatike. Po, në fakt, flitet për Indin, në ka qenë në qendër të vëmendjes në fakt India ditë e fundit për shkak të ndotjes madhe të ambientit atje, edhe që është një 10 herë mbi normën e Organizatës Kombe të Bashkuara, po ka këtu disa foto të bukura të cilat tregojnë gjithashtu edhe natyrën e bukur. Këtu duhet të jetë më pastër në Indi, me siguri. Ja, tek shohim disa destinacione të bukura në Indi, nuk e di se kush ka bërë plane për këtë vit për të shkuar në Indi apo ka qenë së fundi, por që ja tek ka edhe vende të bukura absolutisht atje. I hedhim një sy pak. Okej, janë këto peizazhet e bukura malore, luginat që nuk mungojnë edhe në Indi. Ja tek shohim disa prej tyre. Natyra nuk mungon sigurisht edhe në një vend gjigante dhe me popullsi gjigante siç është India. Ne kemi renditjen e vendeve më të lumtura në botë që e pamë edhe një ditë më parë. Amerika që ka dalë për herë të parë nga top 20 që e vendeve më të lumtura dhe që ka bërë përshtypje në fakt edhe mediave të ndryshme, por qytetarët atje nuk çuditen. Madje po lexoja disa komente Aulona thonin se si kemi qëndruar edhe këto vitet e fundit në top 20. Do të ketë një shpërthim të një ylli në hapësirë dhe do të krijojë një sken, pra një panoram, mund të themi, që do të ndodhi një spektakël i vërtet, po që do të ndodhi një herë në jetë, kështu e cilëson në CNN, dhe do të jetë, të pritet të ndodhë nga tani deri në muajin shtator. Kështu që nuk e dim nëse do ta kemi fatin ta shohim, ato duket nga Shqipëria jonë, zakonisht nuk duket, janë këto vendet ndoshta Amerika Latine apo Azia të cilat i shohin, gjithsesi një qytet i ri është duke lindur në Afrikë pranë Egjiptit dhe jo të gjithë janë të lumtur për të, thuhet këtu.
e shumë të tjera. Shumë materiale si për tek CNN, pak nga të gjitha. Por i kujtojmë që pas pak do të jemi me dermatologen Ela Treko, e cila do të na jap disa këshilla, ato të duhurat, se si të mbrojmë lëkurën nga rrezet e diellit pikërisht në këto muaj të pranverës. Muajt mars dhe prill janë ato ndoshta më të rrezikshme, kështu që qëndroni me ne sepse janë këshilla që na intereson të gjithëve. Ngjarjet fillojnë të bëjnë sens kur shihen nga një këndvështrim tjetër. Cila është kjo hile sipas jush? A ndjeni ju si opozitë një përgjegjësi morale si besoni se do votojnë deputetët e Partisë Demokratike? Çfarë është kjo bazë erore? Çfarë do të vendoset aty? Cila është kauza e kësaj proteste? Pse kërkon se liberishën sot Edi Rama në burg? Përmes pyetjeve nis ndryshim. Sepse nuk do opozit. Ne nuk po na njohin të drejta që na njeh kushtetuta. Gada ju lutem merrni. Ajo ka ardhur me një premtim për të zgjidhur problemin e migracionit. Bëra gjë më të mirë, të mbroja kushtetutën e vendit tim. Baze për paruar operacional. Kauzat janë sa qytetare ashtu dhe politike. Gazetaria krijon perspektiva të reja kur shkon për te lajmit. Ditari me Bruna Çifliku. Çdo ditë, duke nisur nga ora 17. Rikthehemi me informacionet në dita jonë. Amerika e paqartë në artikulimin e saj diplomatik në adresë të rajonit të Ballkanit. Dy ambasadorë, njëri në Beograd dhe tjetri në Prishtinë, japin deklarata të cilat kanë nevojë për analizë. Përballë kërcënimeve gjithmonë dhe më të zëshme që vijnë nga Serbia, por edhe Rusia, Shtetet Bashkuara japin garancinë e fortë. Amerika do ta mbrojë Kosovën sikur më parë. Por diplomati i Biden në Beograd e mendon Serbinë më afër NATO-s sesa Kosovën. I shkruaj ministra dhe zyrtarja Partisë Progresive Serbe në pushtet Ana Brnabić është zgjedhur kryetare e kuvendit Serbisë. Propozimi që Ana Brnabić zgjidhet kryetare e kuvendit u shoqërua me një debat treditor i cili u karakterizua nga ofendime dhe etiketime ndaj deputetëve. Franca ka hedhur poshtë pretendimet e kreut të inteligjencës së Rusisë se do dërgojë 2000 ushtarë për të luftuar në Ukrainë. Këto janë dezinformata dhe provokime, ishte reagimi i Ministrisë së Mbrojtjes në Paris. Plani për pushtimin e Rafahut në Gazën Jugore është në ditë të fundit përgatitjes. Ky është paralajmërimi që ka ardhur nga kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu. Operacioni sipas Netanyahu do të marrë pak kohë dhe së shpejti do të miratojë edhe planin për evakuimin e popullsisë civile. Shtetet Bashkuara japin garanci të forta sigurisë e Kosovës pas kërcënimeve të Vučić për një pushim të mundshëm. NATO është alianca ushtarake më e suksesshme në histori dhe KFOR është i përgatitur të bëjë gjën e durë, thot Hovenier. Pas kërcënimit të presidentit serb Aleksandar Vučić për pushtimin e Kosovës, SBA nuk nguron të jap garanci të forta sigurisë e Prishtinës. Ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier u tha qytetarëve të mos shqetësohen, pasi misioni i NATO-s në Kosovë është i gatshëm të bëjë gjën e duhur. Mund të them se për kushtimin ynë ndaj sigurisë së Kosovës, garancitë e sigurisë që SBA ka ofruar qëndrojnë të forta sikur më parë. Ne flejmë të qetë sa i përket këtij kërcënimi. Mendojmë se NATO-ja është e përgatitur dhe e gatshme dhe se populli i Kosovës duhet të jetë i qetë, pasi alianca ushtarake më e suksesshme në histori ka një prani të madhe këtu dhe është e gatshme të bëjë gjën e duhur.
ready to do the necessary. Duke pohuar se Kosova do të jetë një ditë anëtare e Aleancës së NATO-s, Hovenier sugjeroi se nuk ishte dakord me deklaratat e homologut të tij në Serbi, që tha se Beogradi ishte më pranë Aleancës ushtarake se Prishtina. We want to see Kosovo's future in. Ne duam të shohim avancimin e Kosovës drejt NATO-s. Kosova përputhet mjaft mirë me Aleancën, sa i përket vlerave dhe institucioneve. Kështu që është mirë që shumë çështje të pazgjidhura të zgjidhen dhe një ditë ta shohim Kosovën si një antar të plotë të NATO-s. Ne jemi duke punuar drejt këtij qëllimi. Tani për tani, unë do t'i kundërshtoj ata që duan të bëjnë krahasime dhe kontraste se kush qëndron ku në raport me NATO-n. Who is standing where in relation. Deklarata e Hovenierit për gazetarët erdhi pas një takimi që ai zhvilloi me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi, një ditë pas raundit të bisedimeve në Bruksel. Diplomati amerikan deklaroi se nuk ishte marrë ndonjë propozim për dinarin nga autoritetet në Prishtinë. E ka Kosova tani, nuk do të shkojmë asgjë kundi, do të qëndrojmë në Kosovë, sepse kemi për të parë pak motin se si do të jetë sot, jo vetëm në Kosovë, edhe në rajon. Tanja, mirë se vjen edhe njëherë tjetër. Përshëndetje sërish, kemi diell në Kosovë, Maqedoni, por edhe në Malinezi. Termometri ka shënuar një rritje të lehtë mëngjes. Rritja pritet të jetë më e ndihshme në orët e mesditës së sotme. Minus një shënon termometri minimal për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, dhe në fakt minus një deri në 2 gradë janë temperaturat e mëngjesit të sotëm në të gjitha qytetet e Kosovës, edhe paka shumë të njëjtat vlera termike edhe në Maqedoninë, ndërsa minus 3 vjen të jetë minimumi në zonat veriore të Malit të Zi. Megjithatë do të ketë kthjellime gjatë gjithë ditës së sotme, vranësirat janë krejt lehta dhe kalimtare. Janë kryesisht në zonat lindore dhe jugore të Kosovës, po ashtu në veri dhe zonat lindore të Maqedonisë së Veriut, ndërsa në Malin e Zi nga mesdita dhe në vim kemi vranësira të dukshme thuajse në të gjithë Malin e Zi, por jashtuar vetëm vijën bregdetare. Në këto kushte të motit të kthjellët do të ketë dhe rritje të ndihshme të vlerave termike, ngjitet maksimumi për Malin e Zi në 19 apo 20 gradë Celsius, ndërsa kemi 15 gradë Celsius maksimumin për Kosovën, rreth 17 gradë Celsius do të jetë maksimumi sot në Maqedoninë e Veriut, ndërsa në Malin e Zi, sikundër e tham, pritet në vijën bregdetare termometri maksimal të ngjitet në 19 apo 20 gradë Celsius, madje rreth 18-19 gradë Celsius do të jetë maksimumi në zonat kufitare me territorin shqiptar. Një ditë mjaft e bukur me një mëngjes relativisht të freskët me një mesditë tipike të pranverës, Kris Daulona në rajon. Në kushte mjaft komode të motit, sigurisht nga ora 9 dhe në vim, sepse deri në ora 9 ndihet moti i freskët. Edhe në Shqipëri ndihet disi i freskët mëngjesi, por krahasuar me një ditë më parë ndryshimi është do thosha mjaft i dukshëm në vlera termike. Largohemi nga rajoni. Ne kemi, unë artën e kam bërë gati, po përpiqem të shkoj në tjetër. Kujtojmë që jemi në Japoni këtë javë. Me diell. Po, ja ku por, jemi, na thuaj emrin. Me këtë fustan Aulona nuk shkon dot. Jo. Yokohama. Yokohama. 12 maksimum. Yokohama. Yokohama. Është në gjirin e Tokios. Ja ku jemi. Cilësohet dhe si porta e Japonisë, duke qenë se ka qenë një nga portet më të rëndësishme që nga vitet 1800. Ta më shumë thonë. Që nga vitet 1800 porti më i rëndësishëm. Sa thyrje paska, shumë thyrje. Ndoshta detalja që duke qenë port mbase si Selaniku po më duket më pak. Dhe është qyteti i parë në ngushticën e Tokios, po themi, për të hyrë drejt Tokios, ngjitur me qytetin Kawasaki, janë disa qytete, janë disa emra mjaft të këndshëm në fakt. Unë po përpiqem të them ngjitur me Kawasakin dhe me Tokion. Është një qytet mjaft i rëndësishëm, është famos për birrën, për ushqimin, për kulturën globale, do thosha. Ja vlen ta vizitosh. Ja vlen, dhe me këto temperatura 4-12. Po, me këto temperatura ne besoj që kapim 12 gradëshin, sepse duke qenë se jemi dhe 8 orë diferencë, ne po të nisemi tani. Do shkojmë me dieva. Nëse do shkonim shumë shpejt, do ishim në këto kushte rreth 12, pra 10-12 gradë Celsius, megjithatë ne pa biletë shkojm shumë më shpejt, kështu që bukur. Ja vlen të vizitosh. Shohim pak se si është Yokohama nga brenda.
Hasani now. Hasani will let fly. What a goal! What a goal for Albania! Salia Brickin. Wow. That might turn into a big deal. Çdo ditë, nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Kthemi me motin treditor në dita jonë zonja dhe zotrinj, është momenti tani që të shohim se si mund t'i bëjmë planet edhe për fundjavën çfarë na premton moti deri ditën e diel, kështu që Tanja, planet tona varen nga ty. Okej, kthjellimet e vranësira do të ketë në fakt. Vranësirat shpeshtohen që nga dita e nesërme dhe në vim përfshirë dhe fundjavën, megjithatë, krijohet mundësia vetëm për momente të shkurtra me pika shiu, do thosha dhe kryesisht në zonat izoluara të veriut dhe juglindjes së territorit. Pjesa më e madhe e Shqipërisë dhe kryesisht Bregdeti paraqitet me kthjellime dhe vranësira kalimtare pa rreshje nga dita e premte deri ditën e diel. Për sa i përket vlerave termike, ne thamë që sot ka patur një rritje të temperaturave të mëngjesit. Nëse nuk presim ndryshime shumë të theksuara, një rritje të lehtë me më pak se sa 1 grad në orët e para të ditës, po ashtu në mesditë nga 2 në 22 pritet vlera më e ulët dhe më lart në rang territorin, ndërsa përfundjavë një rritje krejt të lehtë të temperaturave si në mëngjes, por edhe në mesditë. Era nuk do të jetë problematike, her pas here bëhet mesatare, drejtimi i saj do të jetë kryesisht nga perëndimi. Vlen theksohet fakti që mëngjeset do të shënojnë rreth 2-3 gradë si vlerë minimale këto në zonat e thella malore, por në zonat e ulëta dhe në Bregdet termometri i mëngjesit gjatë ditës së premte, por edhe në fundjavë pritet të luhatet nga 7 deri në 12 gradë Celsius, sikundër vlera termike nga 20 në 23 gradë Celsius i takojnë zonave perëndimore, ndërsa në zonat malore maksimumi do t'i afrohet 20 gradëve për qytetin e Kuksit. Ky është informacioni i motit për 3 ditët në vijim. Uroj të jetë i vlefshëm që ju të organizoni fundjavën tuaj dhe pas tendencave traditore të motit, unë them do të udhëtojmë sot. Po do të udhëtojmë. Nuk janë ato udhëtimet tona të zakonshme pa biletë. Ne sot do udhëtojmë me makinën e kohës. Oh, ku do na çosh? Wow. Cilin vit? Dhe në fakt në vitin 2050 do të shkojmë sot. Kemi një raport shumë special në lidhje me parashikimin e motit i ofruar nga një djalë i mrekullueshëm dhe shumë special Deon Gjoni, i cili ka përgatitur një raport special për parashikimin e motit në 2050-ën, sepse në 2050-ën fëmijët 10 vjeçar të ditëve të sotme do të jenë ata që do të jenë meteorologët e së nesërmes në ekranet tona. Të shohim se çfarë parashikimi ka realizuar Don Gjoni, kjo në kuadrë të UNDP-s në bashkëpunim me Organizatën Botërore të Meteorologjisë. Përshëndetje shqiptar kudo që jeni. Unë jam Don Gjoni me një parashikim shumë të veçantë për motin këtë herë. Nga atje lart deri këtu poshtë, gjithçka është çmendur. Nëse nuk i dëgjojmë shkencëtarët, gjërat do të bëhen edhe më të çmendura kur të rritem unë. Le të parashikojmë motin për vitin 2050. Valet e të nxehtit do të prekin 94% të fëmijëve në barë botën. Harrojeni lojën jashtë shtëpisë, ajo do të mbetet vetëm një kujtim i bukur dhe i largët. Thasjat ekstreme do të shkaktojnë ngritjen e çmimit të ushqimeve. Imagjinoni të mos hamë dot pica, fundi i botës. Dhe fatkeqësitë natyrore do i kushtojnë taksa paguesve miliarda dollar. Prindet e mi i kanë alergji taksat. E gjitha kjo shkaktohet nga një shtres e frikshme nxehtësie, që vjen si pasojë ndotje që krijojmë ne vetë. Por mos u shqetësoni, ka ende shpresë. Tani, sistemet e energjisë së pastër po lëvizin nga lindja në perëndim, duke ulur ndotjen dhe duke krijuar vende fantastike pune. Dhe
çmimet e paneleve diellore janë bërë më të lira se nafta dhe gazi. Nga të dhëna satelitore, duket sikur një person i lart nga të rritujt mund të shpëtojë fëmijët nga e keqja. Duket sikur po vinë erëra të forta ndryshimi. Gjithsesi, këto nuk krahasohen me forcën e secilit prej nesh. Do ju mbajmë të informuar, ndërsa do vëzhgojmë nëse të rritujt nuk humbasin më kohë, por japi zgjidhje këtij halli komplet të zgjidhshëm, sepse si që kuptoni, për ne kjo nuk është thjesht një parashikim moti, është e ardhmja jonë. Kemi Deonit, një duar trokitje në fakt për Deonin, i cili e ka bërë raportimin e modit në mënyrë shkëlqyer sikur të kishte një 20 apo 30 vite eksperiencë në televizion. Po që na bëri vetë mendojmë sepse dhe temat që ai prek, që do të jenë të prekshme në 2050-ën, fillojnë pikërisht anafillën e kanë tani dhe ndoshta duhet të reagojmë, dhe siç e tha dhe Tanja, ky është një projekt i UNDP-s me organizatën botërore të meteorologjisë, por ne jemi me Nora Kushtin nga UNDP-a për t'na treguar më shumë për këtë projekt që na u prezantua dhe nga Deonin në ekranin e pjesës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit. Në radhë të parë duhet falenderoja shumë aty televizionin që u bashkua fushatës e UNDP-s, Weather Kids, në 80 vende të botës, në stacione të ndryshme televizive. Mendoj që teleshikuesit janë surprizuar kur në vend sot të parashikuesve profesionistë të motit, ato kanë parë fëmijë, të cilët japin një parashikim shumë të veçantë. Pra, kjo që ndodhi në ekranin ton ndodh në shumë ekrane të shumë ekrane, apo në Rai Uno, në Rai Due, në CNN, në BBC etj etj. Dhe me vërtet jam falënderuese A2 CNN që u bashku kësaj kauze kaq të rëndësishme që ka të bëjë me një çështje shumë thelpsore në për jetën tona sot. Siç po e thoja, mendoj që teleshikuesit janë surprizuar sepse kanë parë fëmijë si Deoni, të cilët kanë dhënë një parashikim shumë special për motin për vitin 2050. Mesazhi është, nëse nuk ndërmerren hapa për të luftuar ndryshimet e klimës, pasojat do të jenë katastrofike. Jo vetëm për ne, po imagjinoj si do jenë për brezat e ardhshëm, për brezat e ri si Deoni. Është një fushat e UNDP-s, e siç ata dhe juve vetë, e zbatuar në bashkëpunim me organizatën botërore të meteorologjisë, me Weather Channel, e cila kërkon që të vendosin në agjendë më shumë të qeverive, të njerëzve, të në fakt të gjithë qytetarëve të botës, për nevojën për të ndërmarrë masa urgjente kundër luftës së ndryshimeve klimatike dhe për të folur në fakt për impaktin që ndryshimet klimatike kanë në jetën e njerëzve. Ju e dini shumë mirë që viti 2023 ka qenë një vit, viti më i nxehtë i regjistruar ndonjëherë. Mendohet që vera e vitit do jetë gjithashtu 2024. Edhe para pak ditësh po lexonin për Brazilin që kishte arritur 65 gradë, po 65 më duket. Dhe un vitin e kaluar isha në Kuçov një ditë se kisha një takim pune dhe ishte temperatura 44 gradë. Un mendova se po shkrihesha. Do të thotë ndryshimet e klimë, e themi ne, e ndjejmë ne, e ka thënë shkenca, bota gjendet përpara një emergjence klimatike. Dhe nëse nuk veprohet, atëherë kujt dije se si do jenë pasojat katastrofike në vitin 2050. Siç e thotë në fakt edhe Deoni, sepse thotë që 94% e fëmijëve për shembull do të afektohen nga ndryshimet e klimës. Këto janë të dhëna të cilat i ka pra data të dhëna të cilat i ka thënë shkenca, nuk është se i kemi thënë ne. Dua të theksoj edhe diçka tjetër që UNDP-a duke parë gjithë emergjencën klimatike, UNDP-a po punon me shoqërinë civile, po punon me sektorin privat, me institucionet ndërkombëtare financiare për të ndihmuar vendet për të përballur me ndryshimet e klimës dhe për të përcaktuar, le të themi, objektive ambicioze kur vjen puna për luftën kundër ndryshimeve të klimës. UNDP-a në Shqipëri, kjo nuk është e rastishme për ne, sepse UNDP-a ka qenë në vitin 1998, e cila po ndihmon Shqipërinë për të përmbushur objektivat e saj si antare e Konventit të Skuadër të Kombeve të Bashkuara për ndryshimet për klimën dhe për marrëveshjen e Parisit për klimën, të cilën jam e sigurt që juve e dini. Dhe gjithashtu nëpërmjet premtimit të klimës, UNDP-a po ndihmon Shqipërinë dhe Shqipëria në fakt ka vendosur objektiva shumë ambicioz të artikuluara qartësisht në ato që quhet kontributi përcaktuar kombëtar dhe po ndihmon Shqipërinë në zbatimin e disa nga këtyre objektivave, në pushën e energjive diellore të rinovueshme, menaxhimit të qëndrueshëm të burimeve natyrore apo dhe të pyjeve. Ne themi që po bëjmë progres në këtë drejtim.
Shqipëria, doja të jaktë gjë, dhe më thonë, mbështetja ju ndipis ka qënë, e, gjitha këto raporte që janë një punë e jashtëzakonshme që është bërë ndryshimet e klimës, nuk besoj që Shqipëria është në fakt një nga emetuesit më të mëdhej, emetuesit më dhe nuk është Shqipëria. Edhe diçka tjetër doja të theksoja këtu që pse fushata në fakt ka në qendër fëmijët, fëmijët sot janë, le të them, më pak përgjegjës për gjithë të ndryshim të jashtëzakonshëm klimës për ngrohjen globale, ata janë ata që do ta vuajnë pasojat gjithnjë më shumë nesër, prandaj dhe fushata i targeton ata. Ne do ta vazhdojmë fushatën për ditët që vijojnë. Në këtë videon që nik ka dalë nga parashikimi i motit do çohet, do të përdoret në mediat sociale, në aktivitete të ndryshme ku ka fëmijë, ku ka tritur, gjithmonë për të përcjellë një mesazh shumë të rëndësishëm: koha është tani për të vepruar për klimën, koha është tani për të vepruar sa nuk është tepër vonë. Mm-hmm. Dhe në fakt jemi akoma në kohë, dhe po të shikoni video ka një mesazh në fund që thotë kemi akoma kohë për të ndryshuar parashikimin e kohës. Shumë mirë. Dhe Dani Deoni në sakt e ngre këtë shqetësim se Deoni dhe janë shumë të tjerë, kështu që të paktën jemi të përgjeshëm për fëmijët tanë që mos të shlyen dhe mos mbajnë mbi supet e tyre peshën e gabimeve tona, kështu që nëse ky është thelbi i çka. Nora, shumë faleminderit edhe komplimente për të qenë prezente në ditën jonë sot. Faleminderit shumë. Shkëputemi për pak dhe vazhdojmë emisionin tonë me të ftuarit tan. Në dita jonë, ecim me programin tani dhe të flasim pak për problemet e lëkurës. Si mi duke u futur në një stin që pak të ditët e fundit dielli ka qenë i nxehtë, le të themi, pas orës 10 apo 11, dhe që duhet bërë kujdes, sidomos në momentet e qëndrimit në diell, po të mësojmë pak më shumë për problemet e lëkurës dhe si ta mbrojmë të gjitha lëkurën. Dhe për këtë arsye kemi dermatologen Ela Treko në studio. Mirëmëngjes. Në fakt është vërtet ajo që thuhet që ky dielli i marsit dhe i prillit është armiku më i madh i lëkurës. Praktikisht dielli është armik gjatë gjithë vitit dhe Shqipëria realisht është një vend me diell dhe ne duhet të ruhemi gjatë gjithë vitit. Është ideja që në periudhën e marsit, në përgjithësi rrezet e rënjes së diellit janë në dhe arrin që të penetrojnë dhe të hyjnë më shumë dhe trupi jonë nuk është i mësuar realisht me këtë ekspozim dhe është vendosur kjo rrezet e marsit. Por më besoni që gjatë gjithë vitit, pak unë pacientë e mi rekomandoj gjithmonë për vendin që ne jemi, janë rrezet e dëmshme. Dhe nëse nuk është ai dielli i nxehtë që ne fillojmë ndiejmë diçka në mars, pastaj gjatë periudhës së verës, trupi disi i mësuar, rrezet e gjithë vitit përfshin dhe periudhën tetor, nëntor, në fakt deri në nëntor, dhjetor ne kemi qenë me një temperaturë të lartë praktikisht, është më e rëndësishme që ne të mbrohemi.
Jo vetëm në këtë periudhë. Tani për shembull edhe analizeton pak ai dielli edhe kur filma kafe ni dalin përballë se na duket sigurisht i lehtë, po që duhet kemi parasysh që nuk është dash i lehtë, atë duhet ta mbrojmë lëkurën gjithsesi. Absolutisht. Tani, okay, dielli ka nuk është vetëm i keq, praktikisht është domosdoshëm edhe për prodhimin e vitaminës D e të tjerë që është shumë e rëndësishme për pjesën e lëkurës, por sigurisht ekspozimi ndaj tij duhet të jetë i kujdesshëm nga radhë të parë dhe duhet të jetë i kryer në mënyrë të mbrojtur, duke në sa të aplikimit të kremit, që siç e thash më parë duhet të jetë gjatë gjithë ditës. Cilat janë ato llojet e lëkurës, tipologjia e lëkurës, pra që duhet të ketë një kujdes më të shtuar akoma gjatë këtyre rrezeve apo ekspozimit në diell në përgjithësi. Sigurisht që është një lëkurë ndjeshme, e cila është një lëkurë holl me praninë e kapilarëve në sipërfaqe, është që ka një skuqje të lehtë direkte, domethënë me një ngacmim minimal, sigurisht që duhet të jetë lëkurë bardh, fototipi bardhi lëkurës, praktikisht. Ose ata që kanë si puna juaj për shkak të sytë me ngjyrë, kam dëgjuar me sytë me boqell apo jeshil që janë çik më. Se janë kurioz edhe unë ta di çka kanë. Po më shapak më të ndjeshëm nga ende rrezi. Dëgjoj më mendje. Mos ta trëm. Duke qenë kjo lidhet më shumë me faktin që është pak a shumë një tipar nordik, le ta themi në këtë mënyrë, në të cilën shoqërohet zakonisht me një fototip të lëkurës tipi parë apo tipi dytë, që lëkura është shumë e bardhë. Dhe duke qenë e tillë ekspozimi ndaj rrezeve të diellit i jep një skuqje dhe dëmtim më të madh se sa një lëkurë e cila ka një far pigmenti. Kështu që nuk është tipikisht e lidhur drejt për drejt me syt, por është e lidhur me fototipin që është karakteristik syt boqelli jeshil me me një lëkurë shumë të bardhë, domethënë. Kjo është pak a shumë connection apo lidhje të cilën ka. Do të kenë një kujdes pak më të shtuar deri diku? Absolutisht, sepse shikoj, dhe vetë ata nuk e durojnë dot. Domethënë ekspozimi në diell i shkakton një ndjenjë skuqje, bezdije, ka një skuqje shumë të shpejtë, ka një lëkurë të skuqur, e cila djeg, nuk është thjesht pamja dhe aparenca e saj. Kështu që praktikisht evitojnë vetë në radhë të parë, por duhet edhe të mbrojnë. Gjithashtu ka edhe një problematik tjetër, është shoqëruar zakonisht me këto qukat, që i themi në gjuhën e përditshme, kanë probabilitet të rritur të formimit të këtyre njollave të diellit, të cilat në disa raste, disa lloj problematikash, domethënë të cilat lidhen me formimin e në gjuhën e zakonshme ne i themi njolla dielli, por realisht janë situat prekanceroze e lëkurës, për shembull, janë keratoza aktinike. Zakonisht kjo ndodh në moshat më dham, domethënë të cilat janë ekspozuar praktikisht në diell, sepse dielli përveç asaj aparencës, okay, gjithë e duam atë ngjyrën shumë të bukur, të nxirë, sidomos në verë, shoh që në mas po shkojnë nëpër solar, që janë rreze ultraviolet. Ato do të kryeshin? Absolutisht po, sepse ato janë rreze të pakontrolluara, ultraviolet A dhe B, të cilat jo vetëm ndikojnë në pjesën e aparencën e jashtme të lëkurës, në ngjyrën, por nga ana tjetër ndikon dhe në ADN-n e qelizave, të cilat në një moment të caktuar nga një gjendje normale kthehen në situata kanceroze. Prandaj themi gjithmonë që mbrohuni nga dielli, jo vetëm për pjesën estetike, por apo njollat e errëta të tjera kapilarët e lëkura e holl e tjera, por edhe për situatën e shëndetit në vetvete praktikisht. Janë tumore të lëkurës, kancere të lëkurës, të cilat patjetër që duhet të trajtohen. Domethënë nuk duhet neglizhuar absolutisht asnjë gjë. Diçka që duket e vogël në thel mund të jetë e madhe. Po edhe ta largojmë sa më shumë plakjen apo jo në mjet rrugës. Këtu jemi paset e ajo që të gjithë duam. Pra dielli nuk të ndihmon në këtë aspekt, ta thënë ose ekspozimi i gjatë apo i pambrojtur. Jo, absolutisht jo, sepse siç e tham, përveç të tjera ndikon në elastinën dhe në kolagjenin, e cila në moshën 20 e pak vjeçare nuk ndihet tek individi, domethënë nuk shkon para pasyrës, ndihet komod, ndihet mirë etj. Por me kalimin e viteve më besoni, sepse jemi në kontakt me njerëzit, sigurisht që fillojnë edhe ndjejnë problematikën e diellit. Në anën tjetër është bër, janë bërë studime të mirëfillta dhe ka qenë edhe virale një foto në të cilët jepte një individ i cili ishte i ekspozuar një pjesë e lëkurës së tij ishte ekspozuar në diell, i pambrojtur nga dielli, zakonisht ato që janë duke lëvizur me makinë, të cilët kanë rrezet e diellit që bien sigurisht edhe në pjesën tjetër dhe dalloi një ndryshim shumë i madh i lëkurës në pjesën e foto e aging. Tani kujtohet edhe mua ajo fotoja, fakt një rrudhje e papare krahut. Është jashtëzakonisht shumë e madhe. Nga ana tjetër është edhe kjo që diçka tjetër, është fakti që i kushtojmë shumë rëndësi fytyrës. Kur aplikojmë kremin e diellit, ne fokusohemi të gjithë tek fytyra. Por realisht është shumë e rëndësishme dhe pjesët e ekspozuara apo dhe qafa. Më përmendët fotoplakën dhe zakonisht fotoplakja fillon jo vetëm fotoplakja fillon kryesisht në zonën e qafës. Është një nga zonat e cilat fillon bie më shpejt dhe është tregues ndoshta ai plakës. Po dhe nuk i kushtohet shumë rëndësi. Domethënë praktikisht nëse gjithë shkojnë para pasyrës, do lëmë fytyrën, do lëmë me krem dielli, pjesa më e madhe nuk e aplikojnë. Do kisha në punën tuaj, cilat janë ato rastet po themi
më ekstreme që ju keni parë si pasojë ekspozimit të tepruar në diell, për shembull, që janë vërtet shqetësuese dhe që nuk ka kthim mbrapa. Atëre, praktikisht dielli ka është dhe një fenomen tjetër që ndodh në dielli që quhet fotodermatoz. Që do të thotë, në momentin që individi dalin në diellërim për pak kohë, fillojnë u dalin ata identifikojnë si puçra, ndolën puçra, më kruhen, më bezdisin e të tjerë. Kjo është një alergji nga dielli, sepse ekziston dhe alergjia nga dielli, domethënë nuk është vetëm duam të rrim gjithë të ekspozohemi. Dhe është një gjendje patologjike që sigurisht e kryesorja është të evitosh diellin, është diçka nga cilët ajo duhet të largosh atë që ti je alergjik se s'ka zgjidhje dhe të qetësohet momentalisht. Çfarë kam parë? Kam parë përveç këtyre gjendjeve të cilat të thash kryesisht, të cilat janë kanceret e lëkurës, apo shumë individ në moshat e mëdha kryesisht në pjesën e kokës, u bien flokët burrat kryesisht, nga që u bien dhe flokët edhe kanë ato zonat e errta e si lëkure fort, po ti prekësh, të cilat realisht në një moment të caktuar janë kthyer në gjendje kanceroze të lëkurës. Pastaj kam parë individ, siç e thash pak më parë, të cilën lëkurën e kanë shumë të thatë në moshë të re, po flas në një moshë 30 e pak, 35, janë individ të cilët kanë qenë të ekspozuar për shkak të punës të cilët ata kryejnë, kryesisht në zonat rurale, dhe kanë qenë vazhdimisht të ekspozuar ndaj diellit, është një lëkurë që pothuajse e ka humbur komplet tonicitetin, një lëkurë e rreshku, një lëkurë me shumë rrulla për moshën të cilët ata kanë dhe me kapilart në sipërfaqe, sepse është edhe kjo pjesë e kapilarëve vetë të gjakut, ndonjëherë ajo identifikohet edhe si sëmundje, realisht, por që në pamjen e vet është goxha shqetësuese. Kam vështirësi se Aulona apo priste ti thoje në një rast djegjes shkallës 3 nga dielli. Djegjes shkallës 3 deri tani e kanë evituar praktikisht. Se imagjinoj po. Edhe tani vin për moshat e vogla, për fëmijët ose edhe tani më qeni këtu te fëmijët, edhe kjo besoj është e rëndësishme, sepse kam vënë re që prindrit zakonisht kanë dëshirë dhe besoj që gjithkusht do ta bënte që fëmijët ta nxjerrin pak në diell, po të marrin rrezet e mira, ato të shëndetshmet, por ka një kufi edhe kjo? Patjetër që po, rrezet e mira janë rrezet e orës 8 deri në 10. Domethënë praktikisht, që janë rrezet e mira të cilat ne për të rritur ti imagjino për fëmijët që besoj do të jetë më pak ka shumë kjo fashë orare të cilat nuk është rritur shumë temperatura, këndi rënjes së diellit nuk është shumë i madh. Nga ana tjetër është madje në kjo fashë orare është edhe si terapi për disa sëmundje të cilat ne kemi për shembull në patologji që është për shembull psoriaze të tjera, rekomandohet ekspozimi në diell në orën 8 deri në 10. Pastaj fasha orare rritet përqindja e rrezeve të diellit, rritet këndi rënjes së tyre. Prindrit janë një çik më të kujdesshëm për fëmijët se sa për veten e tyre, duhet të jemi edhe një çik realist në këtë gjë, i marrin kremrat, i aplikojnë. Pjesa më e madhe nuk i aplikojnë rregullisht, qoftë vetja, qoftë fëmijët, sepse në momentin sidomos gjatë kohës që shkojnë në plazh, do futen në det, aplikojnë kremin e dalin nga det, në momentin nga deti aplikojnë kremin e det, futen në det, pastaj harrojnë që ta riaplikojnë. Megjithatë duhet të them që është rritur shumë ndërgjegjësimi. Raste të cilët fëmijët vinë të djegur janë të ralla, praktikisht kryesisht janë djegje të shkallës së parë, asnjë gjë shqetësuese. Tani duhen nxjerr fëmijët, duhen ekspozuar apo jo? Po, ne kemi nevojë për në këtë fashë orare është ideale, sepse praktikisht nxit edhe prodhimin e vitaminës D dhe pra po flas në praktikë punës, po shoh që ne shqiptarët kemi një mangësi në vitaminën D. Doja të pyesja në fakt edhe për këtë doktoresha, sepse tani si se thuhet gjithmonë që duhet ekspozohesh në diell që të marrësh të përfitosh vitaminën D. Po orari 18. Orari 1 dhe 2, se ne mund të ekspozohemi në diell ndoshta të veshur, do të duhet të jetë lëkura e ekspozuar ose sa më shumë të ekspozohemi më tepër vitamin D për mënyrën e tij. Dielli shërben si një stimulator për formimin e prekursorëve të vitaminës D, praktikisht sigurisht edhe në bazë të dietës ushqimore. Kjo orar, kjo fashë orare 18 nuk është një diell që ty praktikisht të djeg apo të dëmton. Sigurisht në varësi të kohës mund të përdoret mund përdoret një krem me filtra të ulët, se duhet ndalen pak edhe të filtrat. Në 18 flasim për gjithë kohën, pra për gjithë stinët, pak rëndësi ka është pranverë apo verë? Kryesisht kjo është kryesisht për gjithë stinët. Në verë sigurisht edhe në këto orar ka një qëndjeshmëri më të rritur, por që thash edhe pak më parë dhe ky dielli që ne kemi tani dhe ky që ne po të dalim sot se sot është një ditë që na duket sigurisht i lehtë. Absolutisht sigurisht është një diell i lehtë. Ka rrezet, janë dy lloj rrezesh, nuk janë vetëm rrezet, ne i themi rrezet dielli, por janë ultraviolet A dhe ultraviolet B. Ultravioleti B është kryesisht në pjesën epidermale sipërfaqësore të lëkurës, ultravioleti A i ka
të gjitha shtresat. Më dhe më këshu që pavarësisht se nuk bëhet shumë, nuk përmendet shumë, është përmendur kryesisht ultravioleti B, por ultravioleti A i dëmton të gjitha. Kështu që një farë mbrojtje nga dielli absolutisht duhet patur, mbase jo me faktorin maksimal, por një faktor 30, 20, 30 edhe në këtë periudhë kohe, ndërkohë që ti ekspozohesh në diell. Megjithatë, Ela, ju jeni një dermatolog dhe duke lënë pak veç diellin, cilat çfarë shqetësimesh keni parë tek pacientët tuaj së fundi në lidhje me lëkurën, se nuk është vetëm dielli, ë, lloj-lloj gjërash mund të të ndikojnë të tjera tek lëkura, pra nuk e di baktere, viruse apo çfarë na po na e dëmton së fundi lëkurën. Çka, lëkurën po na e dëmton përveç diellit, sigurisht është ka një farë ndërgjegjësimi, rritje shumë të madhe të ndërgjegjësimit të kujdesit për lëkurën, po flas në pjesën estetike në radhë të parë, që në moshat të vogla praktikisht fillojnë edhe vinë, trajtohen në bazë të rekomandimit që bëhet nga mjeku përkatës. Është edhe dieta ushqimore, përdorimi i lartë i nikotinës, e cila të jep një përgjegjësi një lëkurë, sepse këto janë elementë shumë të rëndësishëm, domethënë, çfarë jemi jashtë vjen nga brenda. Është shumë e rëndësishme pjesa e ushqimit, është shumë e rëndësishme pjesa e hidratimit, që në moshën 25 vjeçare fillon edhe umbet edhe prodhimi i kolagjenit, ulet, nuk është se zhduket fare, po ulet shumë prodhimi i kolagjenit edhe i elastinës. Pra po flasë për dietën ushqimore apo jo? Për dietën ushqimore, praktikisht për dietën ushqimore dhe lifestyle-in, nuk është vetëm dieta ushqimore, janë shumë faktorë të cilët ndikojnë, domethënë praktikisht edhe përdorimi në masë i nikotinës është një nga faktorët dëmtues, të cilët sigurisht e dëmton jashtëzakonisht shumë pjesën e lëkurës. Lëkura deri diku është nënvlerësuar, por realisht është organi më i madh i trupit. Realisht edhe është mbulesa e të gjithëve dhe më besoni që pavarësisht në një moment të caktuar të jetës, më dhëmë pavarësisht se duket sikur nuk e kam problem, nuk me intereson pamja, nuk me intereson luku, jam mirë kështu si që jam, se unë do vetë të futem atyre gjërave jo t'alë për më vonë, të sigurisht që në një moment të caktuar të jetës të gjithë vinë, vinë që të përkujdesen për vetën, se ka të bëj me shëndetin emocional, kryesisht, jemi të fokusuar të shëndeti fizik, por ajo emocionali është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Dhe në mos do ndodhi shpejt, në një moment caktuar do vinë edhe do çedojnë. Po pra, do vinë të trajton, do kërkojnë ndihmë sepse nuk është se përjashtohet përdorimi. Kremrat janë shumë të rëndësishëm, absolutisht, domethënë. Dhe ne që kryejmë trajtime estetike, kryesisht, domethënë, nuk i ndajmë. Është shumë e rëndësishme diçka më invazive, më fort, më thellë, por që sigurisht nuk do të thotë se ti nuk do përdorësh kremrat apo mirëmbajtje në shtëpi. Domethënë, janë gjëra që bashkërendojnë me njëra tjetrën. Ajo çfarë vëre në moshat kryesore, moshat e reja kryesisht, domethënë, është kjo që të thash për moshën që ato kanë një lëkurë shumë të dëmtuar, një lëkurë shumë të thatë. Një lëkurë pa vitalitet, pavarësisht se përdorin këtë pjesë. Do të filluar trajtimi që në këtë moshë. Do të filluar patjetër që në moshë. Do të mund të pyes edhe për diçka. Vitaminoterapi. Vitaminoterapi? Vitaminoterapia është, domethënë përveç vitaminave nga goja, to janë që janë në formë injeksionesh, një peeling i lehtë kimik që eksfolion gjithë shtresën sipërfaqësore të lëkurës. Sigurisht i kryer në kohën e dobishme, në këtë periudhë kohën nuk e rekomandojmë të gjë. Pra atë që thotë, është dielli, është ajo që nuk duke qenë se eksfoliohet shtresa sipërfaqësore ajo qenizat e vdekura me ndryrën, atër lëkura që del është ajo lëkura poshtë. Do të thonë terma kështu dhe akoma është shumë e ndjeshme ndaj është më ndjeshme se sa lëkura jote që ka një shtresë mbrojtëse, një batanie sipër, kjo nuk e ka. Dhe është akoma më ndikuar nga rrezet e dielës. Jemi në një stin alergjish? Jemi në një stin alergjish. Do të thonë fillon tani praktikisht, është kryesisht ndodh nga polenet, të cilat përhapen, shfaqet në forma të ndryshme në lëkurë, shfaqet qoftë me ndjesinë e skuqjes, të kruajtjeve, të bezdisjes që kanë pacientët, shoqërohet, mund të shoqërohet me shenjat në sy apo në hund, por që kemi hyrë në stinën e alergjisë. Duhet marsin, ne po mbarojmë marsin, realisht ajo fillon se dhe polenet varet një çikë edhe nga kjo pjesë e kohës. Fillon diku nga pjesë e prillit, majit dhe përfundimisht ne jemi me mungesë, popull me mungesë vitamine D dhe alergjik. Edhe një pyetje të fundit doktoresha, sepse shoh shumë shpesh në Instagram sidomos influencer apo njerëz të Instagramit, vajzat kryesisht, të cilat japin shumë këshilla bazuar edhe nga eksperjenca e tyre personale që kanë me kremra të caktuar, me trajtime të caktuara të fytyrës dhe që ndiqen shumë edhe nga vajzat tjera pastaj që përpiqen të imitojnë, pra japin këto këshilla si të përdorësh, ku diun vitaminën C
ftyrë, retinolin, acide të ndryshme, shpeshherë janë besoj këshillat e dura, por që nga ajo që ju keni parë mbase, po abuzohet pak me këtë thjesht për të parë, për të patur vëmendjen e të tjerëve nga njerëz që nuk janë profesionistë kësaj fushë? Absolutisht që po. Absolutisht abuzohet, sepse ok, themi vitaminën C, ok, themi që përdoret një moshë caktuar, gjithsesi dhe ok, themi retinolin, që është shumë i mirë, por që përdoret ajo një moshë caktuar. Mirë, po individet janë të ndryshme, tipologjia e lëkurës është ndryshme, llojet e cilën përdoret janë të ndryshme, nuk mund të, një lëkurë alergjike, nuk mund të japësh direkt një përqindje të caktuar retinolit. Po, e them kështu. Sepse praktikisht mua më kanë ardhur pacientë të cilët ankoheshin pastaj nga një tharje theksuar e lëkurës, nga një djegje dhe nga një bezdisje që u është dashur shumë kohë dhe më besonin shumë e bezdisshme që u është dashur shumë kohë që ta marri veten, thjesht duke u nisur e kam parë në internet, e kam parë në tutorial, e kam parë. Kot nuk janë profesionistët, janë ato kleçkat e zanatit. Qartë, absolutisht. Gjithmonë tek specialistët për të marrë edhe këshillat kryesore. Do kryesha shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe juve, ishte një kënaqësi. Okej, ecim tani dhe shkojmë në një tjetër moment të programit ton. Megjithëse janë 800 metra nën tokë, besimtarët musliman në Kosovë mbajnë Ramazanin sipas riteve të fesë së tyre. Në minierën e Trepçës, në fakt një intervistë të improvisuar, ata çelin iftarin dhe kryejnë lutjet dhe vaktit. Puna u vështirëson vetëm nga mungesa e kushteve në minierë. Qindra minator në minierën shtetërore të plumbit, zinkut dhe argjendit në Kosovë po kremtojnë në Ramazanin, 800 metra nën tokë, duke duruar temperatura afro 40 gradë Celsius dhe lagështinë ekstreme. Emin Hasani, një nga minatorët që punon aty, kontrollon her pas here orën për të ditur se kur perëndon dielli dhe nëse ka ardhur koha për të ngrënë. Të ulur rreth një tavoline të vogël në minierë, ai dhe katër kolegët e tij nxjerrin hurma, kos, turshi dhe djath, që i lajnë me çaj të zi dhe sheqer. Burrat qeshin dhe bisedojnë me njëri tjetrin, ndërsa ndajnë vaktin e iftarit pas një dite agjërimi, midis lindjes dhe perëndimit të diellit gjatë muajit të shenjtë musliman të Ramazanit. Hasani tha se ndihet më afër Zotit gjatë këtij muaji. Unë personalisht jam i lidhur çdo herë në letarin e Zotit, qoftë që jam 800 metra nën tokë, 15 metra në altin bidetore, që mbi se përfase, jem i lidhën për letarit zohet edhe vetëm ta e kam shtetjen, dhe edhe të mëritikur ka ndim edhe fali për gjë gjohë. Për ta nuk është problem bajtja e Ramazanit, por kushtet me të cilat punojnë në minierë, tha shefi turnit, Fehmi Hajredini. Kur do qoftë, menajment, qeveri, kur do qoftë, kish pas mundësi kushtet e minatorve me përmërshu, sidomos, sa i përket ajrimit minjerës, kë roba, kputa, qka i përkasin një minatori tjetë i kompletum, edhe minatori kishte me punuhe, edhe ma me vullnete, ma me shumë punë ishin krynasht edhe ma mirë. Çmimet e ulta të mineraleve dhe pakësimi i prodhimit do të thotë se kompania nuk mund të mbuloj kostot operative, e po kërkon subvencione nga qeveria. Në qytetin e Mitrovicës, pak larg nga miniera, Bashkim Kurti, drejtori ekzekutiv i Trepçës, tha se ishte në bisedime me qeverinë për një kredi prej 20 milion euro. S'ko plas për si, kushtet e punës, këtu fillon ajrimi, sistemi ajrimit, i cili është kogja i vjetrum, ka mungesë tajrit të mirëfilt edhe kvalitativ, ventilimi apo të rjekja e gazrave që janë mbrana minjerët. Në minjerën e Trepçës kanë punuar më shumë se 22.000 punëtor gjatë viteve 1970-1980 dhe përbënte 2/3 e produktit të brendshëm bruto të Kosovës. Tani ajo punëson vetëm 3.000 persona në minjera dhe objekte të tjera. Tani do të shojmë pak dhe flasim për suplementet ushqimore, kemi thënë Aulona që në fillim, përgjithsisht i dëgjojmë të merren edhe të aplikohen nga personat që merren me aktivitet fizik të shtuar ose me palestrën, por gjithashtu merren edhe nga personat të cilat kanë mungesa vitaminash të caktuara apo elementesh të ndryshëm ushqimore. Kështu që këtë aspektin e palestrave do ta shohim edhe ne tani me një instruktor fitness, siç është Giulio Agolli. Mirëmëngjes Giulio. Po, vërtet, sepse mund të themi që po. Mund të themi që ai që na korrigjon kur bëjmë gabime në palestrë këtu java business center.
Por që, Giulio, është një tem e cila prek masën, sepse edhim që shumë veta zgjedhin të ushtrojnë aktivitet fizik, dhe në momentin që nuk ndihen mirë pra me fizikun e tyre, ose duan që të kenë më shumë masë muskulare, thonë që nuk po shon ndryshim shumë të madh te trupi im, fillojnë të përdorin dhe suplemente, po gjenden edhe përballë kësaj dilemës, a janë të mira, a janë të mira, a janë të shëndetshme, çfarë do më gjej mua pastaj, si fillim, janë të shëndetshme suplementet ushqimore? E para mirëmëngjesi dhe faleminderit për ftesën, se nuk kisha kohë. E dyta, suplementet nuk janë gjë tjetër, veç se një shtojc që ne i bëjmë dietës tonë ushqimore. Domethënë kemi një dietë që ne e bëjmë gjatë ditës, ushqemi, por jo gjithmonë mund t'i marrim të gjitha proteinat dhe vitaminat që na duhen. Pasi dita jon dhe jetesa është pak e ngarkuar në punë, në të gjitha, më kupton? Edhe dita jon po, program. Edhe dita jon këtu. Dhe natyrisht duhen të njëjtoj, duhen pra suplemente për të marrë vitaminat që na mungojnë edhe proteinat. Pasi pra, nuk kemi vitamina. Zakonisht ju ja sugjeronin personave që bëjnë palestër rregullisht po, besoj. Po, sigurisht, edhe sportistëve që bëjnë aktivitet fizik, edhe atletëve dhe dhe personave që merren me palestër, më së shumti. Pasi muskuli do 24 deri në 48 orë të rikuperohet. Dhe natyrisht me marrjen e proteinave, me suplementeve, proteina, vitamina, natyrisht mund të rikuperohet akoma dhe më shpejt. Po, gjëja e parë që thon ata për shembull që janë kundra marrjes së proteinave, sidomos të kësaj natyre, po flasim gjithmonë, është ajo që po unë nuk e di se me çfarë përbëhet, mund të jenë me përbërës që mund të jetë të dëmshëm për organizmin, mbase shumë mirë mos ti marr, domethënë se është pak një ignorancë. Ka pak skepticizëm, edhe që nuk jo të tërë janë të informuar për këtë gjë. Ka pas skepticizëm sepse fillestarët dhe sidomos këta njerëzit që janë në fillim sa hyjnë në palestrë, domethënë për herë të parë në ambientin e një palestre, i kanë skepticizmin që i ngatrojnë proteinën dhe suplementin me steroidi anabolik. Kjo është një ngatres që bëhet në të gjithë në shumicën e rasteve, domethënë proteina është thjesht mushqimi i muskulit. Proteina ushqen muskulin. Më kupton që të rritet, që të marrë mas muskul, që të rritet, marrë mas muskulare. Kurse steroidi, pra, gjithë se merti nga filetoja e pulës, po flas nga veza, nga djathi, por ti fileto pulë nuk mund ta hash në të gjitha vaktet, nuk mund ta hash mishin në të gjitha vaktet, mund nuk mund ta hash peshkun, salmonin, më kupton? Dhe natyrisht ti e kombinon pikërisht, sepse ti je në punë. Nuk mund të kesh kohë gjithmonë për të pasur të gjitha ushqime, kështu që e merr në një formë protein shake. Pikërisht. Kush është suplementi më i kërkuar? Proteina është ajo që kërkohet më së shumti? Proteina whey dhe kreatina janë suplementet më të kërkuara, të cilat kërkohen më së shumti nga personat. Ndalemi pak tek kreatina. Cila është diferenca që ka me proteinën? Atë proteina ka vlera ushqyese proteina. Janë të dyja janë proteina, më së shumti. Por kreatina është quhet ndryshe proteina më e pasur dhe është e vërtetuar edhe nga mjekët. Kreatina? Po. Proteina më e pasër e mundshme, e cilësuar dhe nga mjekët, më e mira për atletët, dhe sidomos për ata që bëjnë ngarkesa intensive, sepse rrit shumë mirë performancën fizike, është e vërtetuar, shkencërisht rrit performancën fizike, rrit forcën, natyrisht që duke rritur forcën, ti rrit dhe numrin e përsëritjeve në palestër, duke bërë ushtrimin. Ti çfarë do sugjeroje? Do sugjeroje një aktivitet fizik të pastër apo një aktivitet fizik të shoqëruar edhe me të tillë suplemente? Unë natyrisht jam tek aktiviteti fizik i pastër, por duke qenë se siç e thash dhe më përpara që jetesa është pak e ngarkuar, natyrisht nuk mund t'i marrim dot proteinat, vitaminat, magnezin, vitaminën dhe më kupton se këto janë vitamina që pihen edhe nga njerëz normal. Nuk është se konsumojmë vetëm nga njerëz të fundit. Duhet të themi edhe që nuk është edhe shumë e thjeshtë që të kesh dietën optimale, ideale, ushqimore, sepse është edhe e shtrenjtë në fund-fundit. Po, pikërisht. Jo të gjithë njerëzit kanë mundësi që të marrin sasinë e duhur të gramëve të proteinës, të vitaminave. Por gjithmonë kur flasim për proteinë, gjithmonë flasim për që ta marrim me sasi të caktuar. Zakonisht suplementet e kanë të shkruar, domethënë. Por shumë për një si duket se ç'është një formulë që duhet të marr sa gjysma e peshës, sa gram proteinë duhet të marr për. Ti duhet marr për shembull në ditë duhet marrsh 150 deri në 200, varet në varësi të asaj që kërkon ti, domethënë nga trupi jot që do të arrish. Ka peshën e trupit se duket se është duhet marrësh sa gjysma e gram. Jo, zakonisht përdoret për të shtuar peshë. Më kupton, nuk është se ka ndonjë metodë që duhet kaq ose. Për të shpjeguar pak detajet e shikues, kur themi protein whey, çfarë do thotë protein whey? Protein whey do të thotë protein për të marr masë. Për të shtuar masë. Zakonisht ka njerëz që janë të dobët fizikisht, më kupton genetikisht, janë të dobët edhe natyrisht përdorin këto suplementet, sepse nuk i marrin dot me ushqime të gjitha proteinat dhe vitaminat që duan dhe natyrisht përdorin edhe suplementin për të shtuar më peshë. Natyrisht që ata shtojnë kjo të jep forcë,
shton edhe numrin e ushtrimeve në palestër edhe përsëritjet. Është mira gjëja që proteinat të merren më njëherë sapo ti fillon një aktivitet fizik, po flas këtu për ata persona që nisin për shembull sot palestrën, duhet të fillojnë një herë aktivitetin me peshën e tyre trupore, me energjinë e tyre dhe pastaj. Jo, mund ta marrin edhe direkt. Mund ta fillojnë edhe direkt sepse është ushqim në fund fundit. Ajo është një ushqim. Është natyral, domethënë. Plus çdo gjë tani edhe ujë i pishëm. Që ne pim, po ta pim, është gjë tepër të dëmshme. Ndërkohë që është dhe ujë që ne kemi jetësor. E vërtet. Ndërkohë që shumë persona në momentin që fillojnë të përdorin edhe suplemente të tilla si proteina, kanë këtë shqetësimin pastaj mos të shtojnë në peshë. Çfarë ndodh në momentin që ti merr protein? Është peshë e muskulit dhe nuk ka lidhje dhjami në këtë mes apo ndodh që të ndodh marrin që i merr edhe të dyja sepse ka protein whey që janë të përziera, domethënë që kanë nga të gjitha vitaminat dhe të gjitha ka dhe protein që është e izoluar, që është domethënë protein e pastër komplet, që është vetëm në muskul. Zakonisht persona që janë të dobë fizikisht marrin proteinën e përzier whey, pra që të shtojnë kudo domethënë, edhe muskuj edhe vlerat e tjera domethënë. Po suplemente të tjera përveç proteinës whey, çfarë mund të merret? Për shkak ka mos gaboj suplemente që të, si thua, të ndihmojnë që ti të ngresh më shumë. Kreatina. Po, edhe gjatë të djurit, apo jo, mos gaboj. Për workout-i për shembull është si thonë është kafein në vetvete. Do të thonë është që ti të kesh më shumë forcë, pjet zakonisht para se të ti të krijosh para se të fillosh aktivitetin fizik. Për workout-i është pak a shumë si kafe, po më shumë doza. Edhe të ndihmon pra që të ndihmon që ti të kesh më shumë forcë. Po lë karnitina? Lë karnitina përdoret më shumë tek personat që janë pak mbi peshë. Dhe përdorin për të reduktuar ose djegur sa do pak dhjamin. Ah, okay. Dhe u merret gjatë stërvitjes? Ajo merret ose para stërvitjes, po mund merret edhe mbas stërvitjes. Ah, okay. Pra ndihmon pra për të rënë peshë. Po. Kjo është rëndësishme. Duhet kafeina. Okay. Është rëndësishme, është e dobishme kafeina, po. Giulio, përpara një seance stërvitore, stimulon muskulin që të stimulon ti të jep forcë si individ në mënyrë që ti të ngresh më shumë pesha. Hmm. Të shtosh më edhe forcën. Natyrisht që ti duke shtuar forcën, shton pesha, duke shtuar peshat, çfarë bën? Shton masë muskulare. Masë muskulare. Pra, domethënë sa po kuptoj që nëse dikush çunat sidomos i duan të bëjnë atë trupin e bukur paksa muskuloz, pa përdorur këto suplemente mund t'i arrijë? Duhet të themi që kjo nuk e zvendçon ushqimin. Pra suplementi nuk e zvendçon ushqimin. Ushqimi ajo jep efekt vetëm në momentin që ne ushqemi, kemi një dietë të shëndetshme dhe ushtrohemi fizikisht shumë mirë. Nëse këto të dy janë të kombinuara, si thon suplementi jep atë shkëlqimin në fund fare që ti bën. Julio, a mund të përdorësh proteina pa bërë palestër? Nuk besoj se do ishte rekomandueshme për suplemente. Flas, por në momentin që nuk ka persona që nuk kanë mirë me oreksin, nuk mund të marrin ato, nuk, dhe nuk kanë dot, më kupton? E kanë vështirë të sa hanë. Ndoshta do të shtonte masë muskulare, do të shtonte peshë trupore, po, në çdo lloj, si në krah, si në barg, në çdo lloj vend, më thonë shumë peshë. Është e këshillueshme për ata që ushtrohen kryesisht. Është nuk është e këshillueshme për ata që vuajnë nga problemet kardiake, pasi suplementet në përgjithësi përmbajnë kafeinë. Dhe natyrisht që kafeina i shton të rraurat e zemrës, kështu që nuk do ishte e duhura për personat që i kanë. Steroidet pse janë të dëmshme dhe të rrezikshme? Steroidet janë të dëmshme dhe shumë të rrezikshme, zakonisht kohët e fundit janë futur shumë në bodybuilding, përdoren shumë. Nuk është një protein, pra një gjë ushqyese, ajo është një stimulus i hormonit maskullor. Ajo shton hormonin maskullor, testosteronin, që do të thotë që ajo nëse merret me doza shumë të larta, ajo mund të çojë deri në çrregullime mendore. E arrin edhe këtë. Sipas ligjit deri në çrregullime mendore. Sepse zemra nuk e përballon. Edhe në çrregullimet e zemrës dhe prandaj bodybuilder apo ti shikosh. Ai duhet të folur për ato trupat gigant, muskuloz, që duket sikur kanë një jetë në palestër, por ndërkohë janë të stimuluar nga steroidet. Janë të stimuluar nga steroidet, pra shton hormonin maskullor. Dhe që është shumë i dëmshëm. Po, që është shumë i dëmshëm. A sheh në shoqërinë shqiptare përdorim të steroideve në mas, mund ta themi në mas? Në mas nuk mund ta them pasi më shumë të thash, janë persona që përdorin kanë një qëllim të caktuar për të qenë bodybuilding. Pasi po jo vetëm bodybuilder, kanë përshtypjen që edhe ata të cilët duan rezultate të shpejta, Giulio, edhe mërziten shpejt në palestrën edhe nuk arrin ato rezultate që dëshironin, përdorin steroide dhe pastaj ne dim që rezultati i shpejt nuk është afat gjatë artificial. Ne dim që rezultati i shpejt nuk është rezultat afat gjatë. Është vërtet. Po, çfarë ndodh me trupin në momentin që ty të del, më thonë, efekti i steroideve? Në momentin që del efekti i steroidit, trupi siç është bie masa muskulare, më kupton, ke shumë
shumë bodybuilder apo të shikuar. Sa shumtuar ngjan pastaj. Pra është një varësi, ëh, ndaj mos e imagjino, mos i fut fare se rrugë. Mirë, dy në meqë se jemi këtu tani këto periudha në marsit, prilli që po fillon. Tani e ndjen edhe ti që ka pak lulzim palestrës së shëndetit. Palestra lulzon. Palestra lulzon gjithmonë në muajin tetor, domethënë që sa vin njerëzit nga pushime se thon bobo jemi shëndoshur shumë gjithë sezon fillojmë palestrën. Po kjo periudhë tani? Periudha dhjetori pasaj është pushim, natyrisht se janë festat e fundvitit, tani është periudha që ti mund ta shihe me sy të tu. Tani, kurse tani është periudha që do shkojnë njerëzit në plazh dhe sigurisht është ai mendimi që ne do bëjmë për 2 muaj. Dhe pyetja e parë që bëhet nga njerëzit që vijnë tani në palestër, bëhem unë deri në qershor. Është një regjistrim. Kështu që tani është kulmi i regjistrimit. Tani çfarë thua ti Xhulio kur pyetin a bësh dhe a bëhem deri në qershor? U them dy opsione, ose tu bëj shefin ose tu them të vërtetën. Nëse doni që tu bëj shefin, i them që po bëni deri në qershor. Megjithatë është vërtet që ka një shtim të numrit personave që fillojnë palestrën tani, po për ata persona që vërtet kanë nevojë të bien në peshë, Xhulio, edhe zgjidhin palestrën në këtë moment, çfarë i sugjeron që të bëjnë fillimisht? Fillimisht unë i sugjeroj që 80% është vetëm ushqyerja. Pra të në momentin që kujdes me ushqimin. Të kenë kujdes me ushqimin është 80%, në momentin që ata duan të bien në peshë, palestra është 20%. Kardio ka pjesën e vet, peshat kanë pjesën e vet, por e gjitha është tek ushqimi. Ata duhet të dalin deficit kalorish, pra të marrin kalori gjatë ditës dhe të shpenzojnë më shumë në palestër se ç'han gjatë ditës. Do të dalin deficit kalorish, po. E zëm nëse marrin 1000 kalori gjatë ditës me ushqime, në palestër duhet shpenzojnë 1200-1300 kalori. Cilat janë më të duruara ose më saktë me më shumë vullnet? Cilët nga klientët, vajzat apo djemtë, si të rezulton ti? Më shumë flas tek palestra ku unë punoj, më shumë të disiplinuar shikoj djemt. Djemt, ëh? Po, i shikoj më shumë të disiplinuar. Ndërta, po pse kështu? Pse dhe gocat punojnë? Po gocat duan arritje shumë të shpejta, e duan shumë shpejt, domethënë nuk kanë ndonjë jam të paduruara, po që palestra gjatë kryesore do durimin. Është konstatim i imi apo gocat e kufizojnë pak punën në palestër, punojnë vetëm për disa pjesë të caktuar. Po, ja, zakonisht të gjitha gocat, po flas. Do flasë edhe unë. Çfarë do bëjmë të izoluar çuna? Po, jo, vi ata. Zakonisht gocat janë shumë të fokusuara tek pjesa e këmbëve, vitëve, më kupton, ato janë pjesa që ato fokusohen më shumë. Natyrisht që nuk bën mirë dhe fokusi ai shumë atje sepse dhe nëse ti bën shumë ushtrime për ditë ose 3 herë në javë, 4 herë në javë vetëm për këmbët, natyrisht edhe muskuli dhe nuk ka kohë rikuperimi dhe digjet, më kupton, nuk merr masë muskulare. Ka kërkuar ndihmë për shtangën, për shembull, që të ta ndihmosh te shtanga. Unë jam këtu ta bëj vetëm për boshtë, vetëm për boshtë. Okej, me boshtë. Për boshtë në poshtë. Po mi ajo të sigurojmë këtu, një sekondë, jo prit, jo një moment. Se ti the gocat janë ato që stërvisin më shumë pjesën e po poshtë, por ama edhe kanë parë. Edhe unë bëre që çunat kryesisht. Shumica, mos i fusim të gjitha, shumica. Atëherë edhe unë po them që shumica e djemve kryesisht punojnë për crowd, për gjoksin, pjesën. Zbesoj se kjo mos e mua më parë se sikur. As me mua se kemi. Ka parë, okay. Po që është kjo e përgjithshme. Ja, ja, është vërtet. Çunat janë të pjesa e sipërme. Po, çunat janë të pjesa e sipërme më shumë se të pjesa e këmbëve. Zakonisht janë edhe ato që dalin nëpër internet që i bëjnë skip leg day çunat zakonisht. Shumica në raste. Domethënë është dita që çunat nuk e kanë qenë fare, vinë palestër me përtesë. Pjesa e këmbëve. Okej, ti çfarë dite ke sot në palestër? Unë fakt për mua është e kundërta. Unë kam filluar palestrën duke punuar pak në 3 muajt e parë vetëm për këmbët, Aulona, edhe për shkak të një problemi të vogël fizik, po. Edhe për voleybollit, por që jam nga ata që i kanë shumë qejf këmbët, sepse më duket shumë shëmtuar të kesh një pjesë të sipërme të trupit të formuar, fizik mirë dhe këmbët pastaj të holla që nuk shkojnë fare me pjesën e sipërme. Sigurisht që ka pjesë uniformiteti është gjë më e bukur kur pikërisht është simetrik, jo asimetrik. Okej. Ne ndërkohë hyt kemi marr pak nga apo jen palestër tani, do të shkosh poshtë? Po, do të shkosh poshtë. Pak nga puna, besoj. Po, do bëj edhe klientët po të presin. Po, mirë. Mos të bëjmë shumë bajmë gjatë, gjithsesi. Ne do shihemi pas emisionit dhe mbasi të ketë mbaruar të dita jon në palestër, sepse ai ishte takimi ynë i dytë. Po thuajse gjithë stafin e kemi atje dhe është një mbledhje e dytë që spostohet. Edhe na pëlqen që jemi kështu të shëndetshëm, Aulona. Faleminderit shumë Xhulio. Faleminderit juve. Faleminderit Xhulio, ditën e mbar. Okej, tani shkojmë te kalendari dhe më pas do të shohim edhe mediat në vend, se cilët janë ditët kryesorë. Në 1943, oficeri i Wehrmacht, Rudolf von Gersdorf, komploton për të vrarë Adolf Hitlerin duke përdorur një bombë vetvrasëse, por plani bie. Ai zhduk bombën në kohë dhe shmang dyshimet rreth planit të tij. 1958, lind në Londër Garu Altman. Ai ka marrë çmime të ndryshme duke përfshirë një çmim akademie, 3 çmime BAFTA, 2 çmime të kritikës së zgjedhjeve, Globin e Art e të tjerë. 1960. Gjatë apartheidit ndodh masakra e Sharpeville në Afrikën e Jugut,
Policia hap zjarë nda një grupit të demonstruesve me ngjyrë të Afrikës Jugut, duke vrarë 69 vetë, si dhe duke plagosur 180 të tjerë. 1980, presidenti i SHBA-ve Jimmy Carter shpall një bojkot të Shteteve të Bashkuara për lojrat olimpike verore në Moskë, për të protestuar kundër luftës sovjeto-afgane. 1999, Bertrand Piccard dhe Brian Jones u bën të parët që përshkuan tokën me një balon me ajër të nxehtë. Ata u nisën me një mars 1999 nga Shtetet Doks në Zvicër dhe zbarkuan në Egjipt pas një fluturimi prej 45.755 kilometrash. Ky fluturim zgjati 19 ditë. 2006, themelohet faqja e rrjeteve sociale Twitter. Është një mikroblog amerikan dhe shërbimi i rrjeteve sociale, në të cilën përdoruesit postojnë dhe bashkëveprojnë me mesazhe të njohura si tweets. 2006, dita e 21 marsit u zgjodh për të nënkuptuar veçantinë e trefishimit të kromozomit të 21 që shkakton sindromën Down. Çdo vit festohet dita botërore e sindromës Down për të rritur ndërgjegjësimin për të. Mirë, rikthehemi pak me informacionet kryesisht me aktualitetin tani edhe me sy titujve të mediave online dhe do të nisim si gjithmonë me faqen e parë të Java News, ja çfarë thuat atje. Atëherë FBI është këtu, mbështesim SPAK, është Todd Robinson, i cili thotë se gjatë vizitës së tij në Shqipëri se do të vazhdojmë me të tjerë non grata. Ndihmën sekretari amerikan krahason vendin me vitin 2006 pas një përmirësim të qartë, thotë ai, ka ecur përpara në shumë pozitivitet në disa mënyra. Tetim i sekretar është Saljani të shëndetësia Vokshi, ja dhe emrat i rithemelimit në komisionet hetimore. Nga Partia Socialiste zgjidhet Gogu dhe Ndreca. Topi, Zoga i Vengjela në tryez me Bashën, kreu i Partisë Demokratike, ndryshimet kushtetueset vitit 2008 përmbysin balancën. Gjyqi i Berishës në Londër, prova do të shpaloset, në prova pra do të shpaloset e dëshmia e ish zyrtarit të Shik. Athina u mbet veton, vendet e bashkimit evropian bien dakord. Komisioni Evropian miraton planin e reformave para zgjerimit. Përgjigja për luftë nukleare, përgatitje për luftë nukleare është bashkimi evropian që financon veshje dhe pajisje mbrojtëse për urgjensën kombëtare në Shqipëri. Reporter Pikaltani, qeveria mbyll Alp Kontrol duke harruar 5 miliard lekë kredit taksa paguesve. Dy nga katër koncensionet në shëndetësi i shpëtojnë hetimit parlamentar të opozitës. Raporti Frontex, thot Panorama Online tani, 31% më pak emigrant pa rregull në Ballkanin Perëndimor në vitin 2023. Administrimi i Parkut të Butrintit, ministri Blendi Gonxha reagon pas raportit të UNESCO-s, po hartojmë një plan tërësor veprimesh, do ngrem edhe komitetin e koordinimit, thot ai. Dokumenti, Komisioni Evropian miraton planin e reformave para zgjerimit të bllokut. Çfarë parashikohet e gjeni tek Panorama Online. Zyrtari i lartë i dashit palemëron shpalljen non grata të zyrtarëve në Shqipëri. Do të përdorim çdo mjet për t'u vënë pas të korruptuarve. FBI po ndihmon SPAK. OKB palemëron fatkeqësi, po rritet kaosi klimatik viti 2024 do të thyej rekordin për temperaturat e larta. Korrupsion dhe abuzime në Federatën Spanjolle lëshohet urdhër aresti për ish presidentin Rubiales. Kalojmë tek faktoj.pikal, Serbia mes perëndimit dhe lindjes. Greqia nuk bllokoi emigrantët shqiptarë si akmarrje ndaj dënimit të Fredi Belerit. Mjek të rrem për shitjen online të trajtimit kundër prostatit, thot faktoj.pikal. Asnjë dyshim se përdorimi i radiumit është i dëmshëm për njerëzit. Kalem tek monitor, Shqipëria e treta në botë për aplikimet për azil në 2023-shin, në raport me popullsinë gjithmonë. Sondazhi monitorit, më shumë se 60% e pjesëmarrësve preferojnë punën hibride. Qeveria ka investuar vetëm 900.000 euro në 2 muajt e parë të vitit nga fondet e brendshme. Banka e Shqipërisë mban në normën bazë të pandryshuar, Seiko thotë se rënja e inflacionit ka tejkaluar pritjet tona. Mbi 9000 shqiptarë aplikuan për azil në 2023-shin me rënje prej 30%.
Tregtia me pakicë shënoi rritje dhjetore 4.8% në 3 mujorin e fundit të vitit 2024. Industria shitjet me rënje, por pagat me rritje në 3 mujorin e fundit të 2023-shit frenohet ndërtimi. Shohim dhe Kosova Prez, Bashkimi Evropian, për zbatimin e marveshjes për normalizimin do të diskutohet në takim liderësh. Bashkëpunimi rreth dialogut Kosov-Serbi, senatori amerikan takon emisarin britanik. Ishte ky titulli i fundit në Kosova Press. Por shohim pak edhe sërish faqen e AGCN-in, pasi edhe këtu ka përditësime me lajme nga më të fundit, siç është ai që Rusia bombardon Kievin. Shpërthime të fuqishme dhe zjarre në kryeqytet, shohim pak më shumë. Sirenat e alarmit buqiten për disa orë në kryeqytetin Ukrainas, i cili përjetoi momente të tjera të vështira në këtë luftë që ka hyrë në vitin e saj të tretë. Sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë, 10 persona kanë mbetur të plagosur nga këto sulme në lagjet e Shevchenkivskit dhe Syavoshinskit, pra janë këto lagjet në Kiev që janë dëmtuar më së shumti nga ky bombardim, le të themi, që Rusia ka ushtruar mbi Kievin, që kujtojmë edhe një herë tjetër shpërthime të fuqishme dhe zjarre në qytet, në kryeqytetin e Ukrainës. Ky do të jetë natyrisht një lajm i përditësuar gjatë gjithë kohës edhe në AGCN dhe me gazetarët tanë. Ndërkohë, një shkëputje vogël për të rikthyer me informacionet e përgjithshme në orën 9 me lidhjet tona drejt për drejta edhe me temën tonë të radhës, e cila flet për 21 mars, ditën botërore të sindromës Down, sa të mundur e kanë sidomos fëmijët me këtë sindrom të integrohen në shoqëri. Kjo do të jetë tema e fundit, pas pak në Dita Jonë. Tu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit me burg. Për vetë Partia Socialiste që ditë të cilën e kanë pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht Zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë e Salës, por quhet rrugë e shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e paleve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentin. Ka luksin që të ketë përballë një opozit që është e dobët. Pasuria më e madhe që ka njeriu është shëndeti. Për të kuptuar shëndetin ton, na duhen këshillat e duhura. Ne do të vinë në shtëpi tuaj përmes një program të veçantë. Shqetësimet, dhimbjet, kurat dhe trajtimet e duhura. Ne do të zgjedhim mjekët më të mirë. Një program kushtuar mirëqenies dhe një jetë më të shëndetshme. Ne besojmë se shëndeti është mbi të gjitha. Çdo të shtunë në 18:15. Diagnozë nga Freskida Miloti.
Në një kohë kur politika prodhon kaos, është nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramën e mbror vetëm Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më një herë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Kemi drejt për drejt në detajon zonja dhe zotrin, tani du të tregojmë se cilat kanë qenë zhvillimet më të rëndësishme të 24 orëve të fundit. Rotilda Bushka dhe Damian Gjiknuri do t'jenë përballo Erd Bylubashit dhe Erisa Gjigjos në grupin e punës që do të diskutojë për ligjet me 3-5-at. Ky mekanizëm do t'jetë me 6 antar, ku shumica nuk ka përcaktuar ende antarin e tretë, ndërsa opozita po pret propozimin e Lulzim Bashës. E pikërisht Lulzim Basha pati një reagim të fortë nga takimet e tij në Durrës për këto pazare, siç quhen ai. Kreu i Partisë Demokratike Zyrtare ka të qartë se në fakt komisionet që ju dhanë demokratëve ishin vetëm kockë dhe ftesa për një vend apo karrige në komision. Për të janë pazare të Ramës, nëse duan të bëjnë vërtet reformën zgjedhore. Propozimet konkrete i kanë mbi tryezë, thot ai, dhe ne s'kemi nevojë për karrige, po le ti votojnë, thaj. Zbardhet skema ekzekutimit të Gentian Betjes, policia arrestoi një shtetas që kishte edhe dy emra të tjerë dhe që dyshohet jetë autori i krimit në Pushkruj. Po ashtu u ndalua edhe një bashkëpunëtor i tij. Pista kryesore vazhdon të jetë ajo e Akmalës. Pas pandemisë COVID-19, Evropa duket se po përgatitet për urgjencat që mund të vinë nga sulmet e ndryshme kimike, biologjike apo nukleare. Pjesë e planit masave është edhe Shqipëria. Amerika e paqartë në artikulimin e saj diplomatik në adresë të rajonit të Ballkanit. Dy ambasadorë, njëri në Beograd dhe tjetri në Prishtinë, japin deklarata të cilat kanë nevojë për analizë. Përballë kërcënimeve gjithmonë dhe më të zëshme që vijnë nga Serbia, por edhe Rusia, Shtetet Bashkuara japin garancinë fortë. Amerika do të mbrojë Kosovën sikur më parë. Por diplomati i Biden në Beograd e mendon Serbinë më afër NATO-s sesa Kosovën. Kryeministra dhe zyrtarja Partisë Progresive Serbe në pushtet Ana Brnabić është zgjedhur kryetare e Kuvendit Serbisë. Prozimi që Ana Brnabić zgjidhet kryetare e Kuvendit u shoqërua me një debat tretitor i cili u karakterizua nga ofendime dhe etiketime ndaj deputetëve. Franca ka hedhur poshtë pretendimet e kreut të inteligjencës së Rusisë se do dërgojë 2000 ushtar për të luftuar në Ukrainë. Kto janë dezinformata dhe provokime, ishte reagimi i Ministrisë së Mbrojtjes në Paris. Plani për pushtimin e Rafahut në Gazën Jugore është në ditët e fundit përgatitjes. Ky është paralajmërimi që ka ardhur nga kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu. Operacioni sipas Netanyahu do të marrë pak kohë dhe së shpejti do të miratohet dhe plani për evakuimin e popullsisë civile. Mirë, tani shkojmë në lidhje tona të drejtë për drejtë, jemi me Arment Piren për të folur për një fakt interesant, se sipas Eurostat, me sa duket numri i grave dhe vajzave shqiptare që ndjekin degët eksakte në universitete është në rritje. Do kemi më shumë vajza shkencëtare, me sa duket, Aulona, dhe kjo është diçka e bukur. Arment, mirëmëngjes, edhe mirë se vini në dita jonë bashkë me Migenin, kështu që hapësira është për ju. Atëherë, Shqipëria renditet e katërta sa i përket këtij statistike që Ulona tha, sa i përket shkencave eksakte, ku vajzat shqiptare duket se kanë një qasje më të gjerë drejt studimit matematikës, fizikës apo shkencave tjera eksakte. Do diskutoj me Migenin për çështjen dhe sistemin e arsimit në Shqipëri, brezit të studentëve të cilët po rrisin, por edhe pas për profesionistët të cilët do dalin në tregun e punës. Mirëmëngjes Migen. Mirëmëngjes. Më shumë vajza në shkencat eksakte. Çfarë do të thotë? Ka një rritje të kërkesës për sa i përket punësimit në këto degë, apo ka, le themi, pak kënaqësi nga ana e studentëve meshkuj apo burra për të studuar?
Unë mendoj që është edhe situata në cilë ndodhet vendi edhe për shkak të largimit të rinjve kryesisht, po edhe për shkak të modeleve që ne i ofrojmë shoqërisë, ku vedia për dijen është bërë pothuajse ka humbur disi. Nëse unë do të sjell edhe eksperiencën time me disa focus grupe që ne kemi kryer në Shqipëri edhe kryesisht në veri të vendit, aty kuptojmë që në fakt për vajzat dhe gratë arsimimi konsiderohet një element shtesë për të qenë të pavarur apo për ta pasur pajë në jetën e tyre më vonë, ndërkohë që nëse për vajzat dhe për gratë do duhet që të jenë të pavarura duke u arsimuar, në fakt për djemtë dhe burrat, arsimimi nuk është aq i rëndësishëm në jetën e tyre, sepse modelet e pasurimit shpejt, lëndër, emigracion, apo përfshirja në botën e krimit organizuar, apo elementeve të ndryshme jo ligjorit, cilat cilin pasurit shpejta, janë modele më të sukseshme në shoqëri, edhe të rritur në një, fakt, në një ambient ku ndëshkueshmëria është shumë e ullët. Po çfarë thoshin vetë dohën të rinjt? Pra pse bënin këtë lloj zgjedhje? Pra është vështirësia ekonomike, është mosbesimi tek institucionet për të punësuar pas përfundimit shkollës. Shiko, prej vitesh në vendin tonë shoqëria nuk ka incentiva që mbarimi i një sistemi arsimor të sjell mirëqenie në jetë. Sigurisht kjo ka qenë për 45 vite të një regjimi të kaluar ku e vetmja rrugdalje për të pasur disi një jetë më të mirë larg fabrikave, larg minierave, ishte arsimimi dhe shkolla e lartë. Në një farë mënyrë kjo si thua është trashëguar në memorien kolektive të qytetarëve ku arsimimi sigurisht kryesisht i vajzave dhe i grave do të ishte element pavarësie, element i një jete më dinjitoze, po edhe një jete më të mirë. Ajo që është shqetësuese është që tek djemtë dhe burrat kjo nuk po mbizotëron. Pra ka elemente të tjera dhe ka modele të tjera ku ja dalim. Një statistikë është interesante nga Instati, ku thuhet se 66% e të diplomuarve në vendin tonë janë vajza dhe gra. Pjesa më e madhe e diplomuarve dhe të kualifikuarve në shoqëri janë vajza dhe gra. Ndërkohë që nëse shohim se kush i mban pozicionet menaxheriale, kush janë drejtues të vendit, 65% janë burrat dhe djemtë. Po ku dalin këta burra? Kjo është për të ardhur është edhe pak qesharake, që ajo shpreha e vjetër e jona që themi burrat në një rinë ku vendojnë pika që subiese nga grajt rojnë, në fakt tashmë është edhe matematikisht e matshme. Pra ne i kemi më të arsimuar, më të kualifikuar gratë dhe vajzat, që të cilat bëjnë punën, por në fakt pozicionet drejtuese dhe ku vendimin e mbajnë burrat dhe djemt. Kjo është një gjë që ne duhet ta korrektojmë në shoqëri. Nëse ne i kemi më të kualifikuar vajzat dhe gratë, do duhet që pozicione menaxheriale, pse jo, kryeministër, president, edhe të gjitha fushat e tjera duhet të mbizotrohen ata të cilët janë më të kualifikuar, nëse ne do jemi në një shoqëri meritore ku më i kualifikuar, më i diplomuari do të ketë mundësinë që të drejtojë. Kjo nuk duket se po ndodh. Sigurisht që në një shoqëri diku të mbyllur incentivat politikisht, biznesi ka hapësira të mbyllura të veta, sigurisht që bëhet më e vështirë për gradë. Rënja e numrit të djemve shifet edhe në auditore, por edhe në statistikat përgjithshme ku vitet e fundit gjithmonë më tepër rritet mos përfaqësimi i djemve në shkollat e larta. Vazhdon të jetë pikërisht emigracioni si hallk apo le të themi ka ndryshuar pak sa sistemi i procesit arsimimit në Shqipëri? Ne e vëmë re jo vetëm tek universitet, ne e vëmë re edhe tek trajnimet që ne bëjmë, tek thirrjet që ne bëjmë edhe tek grupet që thrasim. Gjithmonë janë vajzat aty të interesuara për të marrë një informacion më shumë, për të dëgjuar një leksion më shumë, për të kuptuar më shumë. Ndërkohë që e thash, ne në shoqërinë tonë nuk kemi incentivuar elementin e të drejtës, e kompeticionit. Në momentin që shoqëria nuk merr këto incentiva, por në një shoqëri ku ai i cili ka një makinë më të shtrenjtë është mirë respektuari, në një shoqëri ku ai që pasurohet më shpejt është mirë respektuari, ai që vjen nga jashtë i pasuruar shumë shpejt është mirë respektuari, atëherë të gjithë fillojnë edhe marrin incentivën që ok, ky është kompeticioni. Në këtë rrafsh ne do duhet që të garojmë. Në këtë rrafsh do duhet që kush të bëjë një makinë më të mirë, kush blej një shtëpi më shumë, dhe në asnjë moment për tu vetëdijsuar për dijen. Kjo është një lloj zhvillimi jo i qëndrueshëm, gjithë ata të cilët bëhen pjesë e kësaj jete ose këtij modeli nuk është i qëndrueshëm dhe nuk premton në afatgjatë një lloj zhvillimi dhe mëshirë. Ajo që më bën përshtypje mbi faktin e vajzave dhe djemve në auditore ishte edhe kur ndiqnin protestat e studentëve të mjekësisë. Edhe tek mjekësia ka një dominancë absolute të vajzave drejt kësaj fushe. Padyshim është një gjë e mirë, por çfarë ndodh me djemt? Edhe në këtë pikë pra kemi të njëjtat rezultate?
Po un jam krenar, nuk dua të them që djemët e kanë humbur lojën, por duket që vajzat e kanë fituar betejën për të qenë më të guximshme në këtë vend. Ju shikoni edhe në jetën si thua të zhvillimeve të vendit ku pjesa më e madhe e të cilëve arrestohen për korrupsion janë burrat të cilët kryejnë afera korruptive. Po të shikoni se kush janë ata të cilët dalin nga vettingu më shumë, nga drejtësia janë burrat ata të cilët dalin më shumë. Në këtë kuptim, unë mendoj që ne kemi një element pozitiv. Kemi në shoqërinë tonë gra dhe vajza të cilat janë të guximshme për të protestuar, të guximshme për të arsimuar, të luftojnë për dijen, të vetëdijsohen që dija është ajo e cila i çon përpara dhe ne duhet ta përdorim. Fatkeqësisht ne nuk po e përdorim. Ne po e shikojmë të gjithë të skenë, të gjithë në një farë forme si teatër të ndodhë, ku një pjesë e shoqërisë tonë arsimohet më mirë, mund të duar të rokasim, por nuk i japim asnjë detyrë menaxheriale apo të vendosë për fatet tona që automatikisht të jenë vendime më të mira për shkak se vijnë nga një formim i mirë. Problemi i madh mund të jetë vazhdimësia biologjike e jetës për gjetur çuna për të martuar. Tani kjo mund të jetë në nota humori, por në aspektin social ne duhet kujdesemi. Nëse 90% e të regjistruarve në mjekësi janë vajza dhe gra, atëherë në aspektin social do duhet që të kenë një baraspesh më të rregulluar në universitet për të lidhur jetën e tyre dhe për të gjetur burrin e jetës apo princin me kashbar. Vetë për ta komentuar pak edhe me Migeni vetëm një sekondë Armen sepse po shikoja pak edhe pikërisht klasifikimin asaj çka edhe ti the me ku Shqipëria renditet gjithashtu e katërta. Me sa duket në Bashkimin Evropian është Rumania që mban vendin e parë me afro gjysmën e të diplomuarve gra në fushat pra eksakte që po thonim. Ndjekur nga Polonia, Greqia dhe Italia, ndërsa përqindjen më të ulët e mban Belgjika, Spanja, Gjermania dhe Austria. Pak fillon pak e çuditshme sepse mendoja që këto vende ku ndoshta edhe shkallën e lumturisë kanë pak më të madhe, duke referuar pak edhe indeksit të lumturisë, por që gjithsesi gratë në vende të tilla si Rumania, Polonia, mbajnë vendin e parë, pra janë ato që janë mendje më të ndritur, edhe Greqia po. Ndoshta janë vende ku luftohet më shumë për mbijetesën apo për aspektin social. Basë. Nëse do kemi mundësi ta interpretojmë, nuk mendoj që këto janë vendet të cilat nuk kanë arritur. Ato janë vendet të cilat kanë një balancë. Pra nëse do ishte ajo rruga me e drejtë, unë mendoj që do ishte e drejtë që të ishin të baraspeshuar. Fani i klasë të kishte në mënyrë të barabartë dhe vajza dhe djemë. Edhe në drejtim të kishte dhe vajza dhe djemë. Ndërkohë që në Rumani, Bulgari, në vende si ne kemi të rritur nivelin e vajzave dhe grave që arsimohen, por nuk i vëmë në pozicione drejtuese. Nëse shikoni në Gjermani ose në vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian, pavarësisht se klasat janë të barabarta në numër, në fakt gratë dhe vajza janë më të përfaqësuara në vendimarrje. Pra, e gjithë kjo nuk është një skenë e pasinqertë. Ajo që ndërtojmë ne ndërtojmë një skenë të pasinqertë edhe të padrejtë për vendin tonë. Mund të kënaqemi dhe të gëzohemi që kemi një numër të lartë të grave dhe vajzave në sistem arsimor, po ato nuk arsimohen në si qëllim në vetvete për të qëndruar në shtëpi të arsimuara. Nuk është qëllimi ky. Gra dhe vajzat arsimohen sepse kanë nevojë që të kontribuojnë në vendin e tyre dhe të marrin pjesë aktive në vendimarrje, në proceset e politikbërjes në vendin tonë. Pavarësisht se ne i kualifikojmë, ato nuk marrin vendimarrje dhe pozicione. E kundërta ndodh në vendet perëndimore, Gjermaninë, cilët ju e përmendët, që pavarësisht se kjo është më e balancuar, aty vendimarrja dhe pjesëmarrja e grave dhe vajzave në jetën politike, ekonomike, kulturore është shumë e lartë se në vendet tona. Mirë Migeni Armend, faleminderit për këtë temë që trajtuam bashkë, donim ta ndanim me televizionistët, kështu që ditën mbar faleminderit Armend. Ndërkohë Avlona, jo vetëm mish, por edhe fruta dhe perime Shqipëria në gjysmën e dekadës fundit, ka rritur importet. Sepse me sa duket tregtarët shprehen se varen më së shumti nga Brazili, Greqia dhe Italia për këto produkte ushqimore. Ndonëse Shqipëria është një ndër vendet më bujqësor, një pjesë e mirë e produkteve që ne konsumojmë, vinë nga importi, nëse ndalemi konkretisht tek zarzavatet dhe frutat, pjesë e përditshmërisë sonë, në gjysmë më dekadën e fundit është rritur ndjeshëm importi i tyre, në 2019 me 2.5 miliard, në 2023 në 3.3 miliard. Katë importit, katë të vendet, po janë gjitha me ilaqe. Në qofë se ne prodhojmë këtu, të mundohemi që ta blejmë në vendin tonë. Politika nuk i letë ritme, por nuk të që të prodhojmë. Gjithë dimrit s'kam blej as damata as i gjose nuk hahen. Nga cila shtete ju importoni? Po frutat në përgjithësi tani janë tjashme, të qenë shek, dardha, limona, kivi, greke, turke dhe italiane. Këto tre shtete janë kryesisht që furnizojnë tregun shqiptar. Shega për shembull është
turke, kjo dardha është turke, limoni dhe kivi vin nga Greqia, mollët nga Italia. Jo vetëm zarzavatet dhe frutat, por gamës së produkteve të importuara nuk i mungojnë as bulmetrat dhe mishi. Nëse i referojmë të dhënave të drejtorisë së doganave për 5 vitet e fundit, nga 2019 në 3 miliard lek, në 2023 në 9 miliard lek. Shmeret vesh, kontrol nuk ka, qarloj mishi nga vjen. Pysin. Mish vendi, thot. E besojnë se besojnë tani në i detru me morë. Referuar gjeografisë e importit të mishit si pas të dhënave nga Instituti i Statistikave, vërehet se më shumë se 1/3 e mishit gjatë vitit të shkuar, erdhi nga Brazili. Lista importeve pasohet nga Greqia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Italia. Nëse ndalim në totalin e produkteve që Shqipëria ka eksportuar dhe importuar për vitin 2023, mund të themi që kemi shitur një dhe kemi bler tre. Në vlerë vendi ynë eksportoi rreth 440 miliard lek produkte shqiptare dhe importoi nga jashtë rreth 874 miliard lek mallra të huaj. Parë duke që si do mos ajo e mollëve njëra. Po pra, të ndosh mollët në Korç, s'po din ku ti qojnë, ne marim mollët nga Greqia, apo shekën nga Turqia, por që gjithse si kështë realiteti, Marilena Alina na informojë. Gjithse si, bëjmë një shëtitje virtuale në artën e kryeqytetit, sepse është momenti që të raportojmë pak edhe për trafikun, duke që se... Emi gati 2 orë nga raportimi fundit. Edhe, e shojmë se si ndryshon gjithmonë harta e kryeqytetit në këtë orë të ditës, edhe do të përpiqemi të ju raportojmë zonat e cilat janë më të ngarkuara me trafik, ora shënon 9:16 minuta. Nëse shojmë këtej nga gjysma perëndimore e hartës, do të keni trafik në zonën e kombinatit, në daljen e rrugës konferenca e Pezës. Jemi mu tek rreth rrotullimi i Unazës së Madhe, pranë pallatit me Shigjeta. Për gjithë ata që vinë nga kombinati tani do të kenë vështirësi dhe pak trafik do të gjenë edhe ata që i drejtohen kombinatit. Ngarkuar duket edhe rruga Teodor Keko. Jemi në zonën e Astirit, për gjithë ata që vinë nga autostrada Tiranë-Durrës dhe kthehen në autostradën Tiranë-Elbasan. Ky është vargu i makinave këtu, me njerë në kthesën që të sjellë në zonën e Astirit, prandaj do të gjeni trafik dhe sugjerohet që ndoshta qytetin të aksesoni edhe në përmjet rrugës Dritan Hoxha, ndoshta diçka më ndryshe është atje, pavarësisht se shohim që ka trafik. Në zonën e Laprakës gjithashtu, jemi në rrugën Lord Byron, e cila ka trafik deri... në fundin e saj, pranë kthesës që të nxjerr pastaj tek Spitali Ushtarak, por shohim se si zona e Laprakës është e gjitha e ngarkuar tani, në ardhje sidomos përdrejt rrugës Dritan Hoxha. Trafiku vjon me shkëputin në fakt në rrugën Dritan Hoxha dhe intensifikohet këtu pranë rreth rrotullimit Zoguzin në këto momente, përballë pallatit sportit Aslan Rusi do të gjeni trafik edhe në rreth rrotullim në të dyja krahët, madje Muhamet Gjollesha paraqitet diçka më e ngarkuar, ndërkohë që duke vijuar shëtitjen tonë në Unazën veriore të vogël të kryeqytetit, gjejmë trafik në rrugën e Don Boskos për të ardhur tek Asim Vokshi, pra jemi tek rruga Asim Vokshi, Unaza e vogël. Pak trafik këtu, ndërkohë që me trafik duket dhe Ferit Xhajko tek dispanseria, poliklinika numër 4, kryqëzimi me Sirikodrën, është shumë i ngarkuar në këto momente që po flasim, në rruga Reshit Petrela, po gjithashtu edhe bulevardi i ri këtu tek ish stacioni trenit, do të gjeni trafik në ardhjen nga bulevardi i ri përdrejt rrugës Reshit Petrela për të vjuar pastaj në rrugë të tjera drejt qendrës kryeqytetit. Ecim më tutje shumë i ngarkuar edhe kryqëzimi tek qendra spitalore universitare Nën Tereza. Do të jetë e vështirë për të qarkulluar në këto momente atje, edhe në rrugën Ferit Xhajko, edhe në rrugën e Dibrës, pra jemi përpara në spitalit universitar. Kështu që këto janë disa prej rrugëve me më shumë trafik, ndërsa vim poshtë në rrugën Bardhyl, gjejmë edhe atje pak trafik përpara kryqëzimit në rrugën Hoxha Tasim. Jemi pikërisht këtu. Ndërsa, më tutje pastaj, shojmë se si është liruar zona e Brylit me trafikum, deri pak për para se të raportonim për këtë trafik të dytë të ditës. Ka qenë ngarkuar zona e Brylit, tani duket diçka më lirë, në harta e ngjyrosur me jeshile, dhe thotë që është okej. Okay. Ndërkohë që rruga Elbasanit paraqitet problematike në këtë moment të ditës, do të gjeni trafik në rrugën Elbasanit në ish parkun e 7 xhuxhave, por edhe duke u ngjitur sipër tek liceu artistik e duke ardhur më tutje deri pranë ambasadës amerikane në Tiranë. E shohim pastaj që trafiku vjen edhe pak përpara Fakultetit të Histori Filologjisë, megjithatë vetëm kaq, sepse rruga Elbasanit dhe ngjitja përdrejt rreth rrotullimit të Saugut është e boshatisur. Prandaj në këto momente Unaza e Madhe ndoshta mund të jetë zgjidhje për destinacionet tuaja, kështu që pak a shumë ky është trafiku
një trafik relativisht i ngarkuar në mëngjes, ora 9:20 minuta. Kështu që tani duhet dilni pak më herët ndoshta nga shtëpia për të apo për të lëvizur nga njëri vend tek tjetri. Okay. Në mënyrë të arrinin kohë. Shumë mirë, besoj të kemi qenë të dobishëm në këto momente. Tani do t'ju tregojmë, ose më sakt, gazetari Artina Lili do t'a tregoj historinë e fshatit Zëmç, i cili, me sa duket, kanë dalë në pa fakte historike që kanë bëjë me karakterin bizantine. Dhe, me sa duket, ky fshat në vitin 1941 është vizituar edhe nga Benito Mussolini. Artina na tregon më shumë. Zëmça është një fshat i vogël në zonën e Mokrës, por që në vetvete mbar ngjarje dhe histori interesante. Ky fshat historinë e tij e ka të hershme, pasi aty janë gjetur edhe gjurmë të një kalaje. Kalaja e Zëmçës ndodhet përballë asaj të Slabinjës, në bregun tjetër të Shkumbinit. Është një kalaje thjesht me sipërfaqe të vogël, muri rrethuesi i së cilës përbëhet prej gurësh të vegjël që lidheshin me llaçme njëri tjetrin. Për shkak të rrafshimit pothuajse të plot të murit, nuk mund të ndiqet planimetria e kalas. Megjithatë, fal asaj pak qeramike të gjetur në sipërfaqe, mund të përcaktohet datimi i cili i takon periudhës së antikitetit të vonë. Ka gjasa që kalaja e Zëmçës është ndërtuar njëkohësisht me atë të Slabinjës, në kuadër të fortifikimit të pikave më strategjike mbrojtëse në territorin e perandorisë bizantine, e cila po sulmohej prej fiseve barbare në atë periudhë. Nga në tjetër, Zëmça përmëndet edhe në librin Shqipëria e 1927, shkruar nga statisticieni Tekis Elenica, ku si pas të dhënave kishte 90 banor. Gjetë periudës e komunizmit kishte një popullsi rreth 300 banor, dhe pas viteve 90 pati mjaft lëvizje migratore, ku sot aktualisht jetojnë vetëm 4 familje. Por së fundmi një tjetër ngjarje lidhet me këtë fshat, ngjarje e cila nga banorët dhe fshatrat përreth cilësohet si gojdhën dhe jo shumë e besueshme. Bëhet fjalë për një vizitë të Benito Mussolinit ose Duçes në zonën e Mokrës dhe Pogradecit, dhe se si ndalesa e tij e fundit ishte në Zëmç. Një vizitë mjaft interesante, të cilën e ka bërë Benito Mussolini, drejtuesi i Italisë atërshme, në periudhën e luftës së dytë botërore. Periudhë në të cilën, me shpërthimin e luftës së dytë botërore, Italia vendosi që të sulmonte Greqin. Pikërisht një luftë e ashpër midis dy shteteve ndodhi për një kohë të gjatë, duke shkaktuar humbje nga të dyja radhët, dhe do të kishte një vizitë të Duçes, i cili e realizonte këtë vizitë në Shqipëri pikërisht për faktin sepse morali i ushtarëve të Italisë kishte rënë shumë si pasojë e humbjeve të mëdha që po pësonin. Ai do të bënte një vizitë gjatë gjithë frontit italo-grek, fronti i cili fillonte nga këtu ku un jam i vendosur ditën e sotme, pra nga liçeni i Ohrit, për të vazhduar në drejtim kalas së Pogradecit, duke përfshirë deri në peshtan të Maqedonisë së Veriut sot, për të vazhduar në malin e Valamarës dhe për të zbritur deri poshtë më pas në Bregdet në Himar. Gjatë kësaj vizite të Duçes në Pogradec e Mokër, ekzistojnë tashmë fakte në arkivat online Ledian Zeqollari. Ka arritur të gjej dhe të siguroj tashmë dy foto originale të cilat tregojnë ndalesën e Benito Mussolinit në Zëmç. Unë kam siguruar një foto të Benito Mussolinit, i shoqëruar nga një general italian, në fshatin Zëmç, dhe mbrapa është edhe shkrimi në original, i cili thot Zëmç 18 mars 1941, Duçe në frontin grek në sektorin e armatës së 9, e cila ishte armata e ushtrisë italiane. E nënshkruar nga një reshteri ushtrisë italiane i divizionit Arezzo dhe regjimentit të 53 të artilerisë. Kjo ishte artileria e cila ishte vendosur kryesisht midis fshatit Zëmç dhe fshatit Pleshisht, në atë zonë ku shumir banorët e zonës e njohin si Kulira. Ajo ishte një bateri e vendosur aty për të mbrojtur edhe prapavijën e frontit italo-grek, sidomos fshatin Zëmç. Po ashtu edhe fotoja tjetër, e cila tregon Benito Mussolini, cili është këtu, dallohet pak, me të gjithë krerët e ushtrisë italiane, ku u mund të dalloj kavaleron, i cili ishte edhe generali ushtrisë italiane, por edhe ushtarak të tjerë, dhe edhe kjo foto thot
zëm 18 mars 1921. Duce i shoqëruar nga Ruggero, i cili ishte dhe general lushtrisë italiane, i divizionit Forli, viziton frontin italo-grek në sektorin e armatës së 9. Pra, Mokra ishte pjesë e sektorit e armatës së 9. Divizioni Arezzo, regjimenti 53 i artilerisë. Vizita apo qëndrimi i Benito Mussolinit në Mokër, sigurisht që bëri një jehon të madhe. Banorët tregonin vit pas viti për të. Shumë e cilësonin gojdhën diçka të tillë, edhe pse lufta në atë zonë kishte ndodhur dhe ishte e prekshme, por shumë pak besonin se ishte Benito Mussolini. Është folur që mund të ishte edhe një sosieti. Ne kemi takuar zotin Reshat Isallari, i cili na tregon se si ushtarët italianë zgjodhën shtëpinë e babait të tij për të qëndruar. Një banesë dykatshe me ndërtim karakteristik me gur. Ai thotë se në të jetonin tre familje të cilat qenë të detyruara të largoheshin për disa ditë, ndërsa shton Matei se ushtarët italianë kanë rregulluar dhomën e duçes në mënyrë perfekte. Babai ime tregonte të kështu, erdhi një kompani ushtarës, na tha si familje, ju do largoj për disa muaj. Kurse unë kishe një kasovë pak blektori këtu, tha, më dha një autorizim e më kontrolonin fuqe sa për të bërë shërbim blektorista, këtu brenda. E njëri tjatër nuk linin ata patrullës, si u largua Duçja, u largua dhe ushtëria, pas e u rikthye në shtëpi. Dhomën e Duçës kushe mbajti? Dim gjë? Prako ime kështë. A i mbajti, e? A ju e kishe të, se të si atë dhomë që luan që reguluan ata. Dhomë e beri e ju me tavan, me lyër mirë këshu, me dyër të mira, me dritare të mirë, me dysheme të mirë, me tavan komplet. Baba im ka jetuar me shpi dhe im 76, 75 një kemi prishur. Po pse? He? Pse i keni prishur? Po i prishim për të bërë model tjetër. Kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbroj kufit e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2 CNN Kosova. Vendimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnë ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Këtemi në ditajon, zonja dhe zotrinja, do të flasim tani për 21 marsin, në fakt që është dita botërore e sindromës Downi, ditë që synon të nxisë, të ndërgjegjësojë të drejtat e personave të cilët vuajnë sindromën Down, në fakt, dhe pamë edhe tek faktet edhe tek kalendarin histori, data 21 mars, që është në deformimi i kromozonit i 21, por gjithsesi, që të mos i futemi më shumë me detaje, ne jemi në studio me Orada Kita, drejtuese e Jonathan Center. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Edhe me Danielin. Mirëmëngjes. E ftuar special sot. Mirëmëngjes, Daniel. Mirëmëngjes, Daniel. Pra, sot një ditë e veçantë, që natyrisht për kauza të tilla është mirë të fitet gjithmonë dhe të jeni në qendër përmendjes natyrisht, por që sot është një ditë që besoj që edhe ju do të keni shumë aktivitete, ngrini më shumë zërin se çdo herë tjetër, por nëse dikush do t'ju pyesë çfarë është sindroma Down? Për ta faleminderit shumë faleminderit për ftesën, po mbi të gjitha për vëmendjen.
Do ta thuash ti edhe tani. Fëndomë ndonjë të ashtu ku je me vrim në dhëmër edhe prandaj gjithmonë. Okej. Mirë, ti ke shpjegimin tënd? Po, është një diagnozë shoqëruese e sindromës Down, por është një mundësi shumë e mirë përcaktuar edhe për komunitetin. Është nuk është një sëmundje. Dhe në fakt kjo është fushata që ne kemi ndërmarr këtë mars me rastin e ditës botërore të sindromës Down të thyejmë shumë stereotipe. Pra ju thoni nuk është një sëmundje. Nuk është një sëmundje. Nuk është një fatkeqësi. Është një rastësi e hartës kromozomike të individëve me sindromën Down, për shkak se në vend të dy kopjeve kromozomi 21 ka tre kopje, prandaj edhe quhet trizomi 21. Edhe një nga fushatat apo lufta, betejë më e madhe jona në këto mbi 15 vite që përpiqemi të sensibilizojmë është pikërisht termat. Kështu që doja shumë të ftoja çdo që na ndjek. Në media sociale ne kemi prodhuar disa video, një prej tyre dhe me Danielin, ku adresojmë pikërisht arsëmundje. Ndonjëherë mendohet që janë të gjithë të gëzuar, ndonjëherë mendohet që nuk mund të lexojnë, nuk mund të shkruajnë, nuk mund të ngasin biçikletën apo nuk mund të punojnë. Danieli është shumë i kundërt i këtyre që po thoni ti, sepse Danieli i bën shumë mirë të gjitha këto, madje edhe punon. Apo jo Daniel, ti punon si kamarier tani? Po, edhe si kamarier punoj, po edhe biçikletë. Ja. Je në biçikletë. Bravo. Ndërkohë që po na tregoje pak përpara se të futeshim në studio që ke dhe një pasion tjetër, ke punuar edhe diçka tjetër para se të ishe kamarier, apo jo? Po, edhe kamarier, po. Po çfarë ke punuar? Çfarë ke bërë përpara? Unë kam bërë shumë gjë në te Barçevani edhe Barçevan. Po. Që kam punuar te edhe dhe të gjithë me marrja me thmira dhe çka do të thon. Barçevan, ëh? Po ti ke qef lule domethënë. Po edhe lulet janë. I një lulet? I një, i një shumë. Cila është lulja jote e preferuar? Lule ime është lule kuqe. Lule kuqe. Okej, super. Pra Danieli ka pasionin si të gjithë fëmijët e tjerë dhe ajo që më bëri përshtypje që edhe e zvendçoj e nënvizojm pak edhe sot. Ju tha që do të bër kujdes me termat. Pra me të drejtë nuk mund të themi që dikush vuan nga sindroma Down, por dikush ka sindromin Down. Por kjo do të ishte mënyra më korrekte apo jo? Po, pikërisht. Kjo është një nga ne do të i lëndon personat të shpresë në këtë lloj forme. Shikoj, në Shqipëri ne jemi mësuar që përdorim termin down, që konotacioni është shumë negativ dhe në masë. Ne kemi bërë një fushat para disa vitesh për të adresuar pikërisht këtë. Vuajn janë të prekur. Edhe sigurisht që të tilla mite si janë gjithmonë të dashur, janë gjithmonë të gëzuar. Edhe termi ligjor në fakt që është aftësi e kufizuar ka një konotacion negativ. Çfarë ke bën? Nuk punon mikrofoni. Punon pa. Mikrofoni është shumë okay, dëgjohet shumë mirë tani. Okay. Ana, Orida po thoj? Dhe të gjitha këto terma në fakt krijojnë këtë mitin rreth sindromës Down që jo vetëm dëmton përqasjen e komunitetit përreth, por krijon edhe një ngarkesë emocionale tek familjarët, tek të dashurit dhe vetë vajza apo djali me sindromën Down. Zonja Kita, ju jeni drejtuese e Jonathan Center. Mund ta tregoni pak më shumë për këtë fondacion? Mund ta quajmë? Jonathani është një pitim shoqi me sindromën Down. Edhe ai katalizatori pse ne filluam gjithë këtë punë. Kur Joni lindi nuk kishte as informacion, as shërbime. Është në fakt në moshën e Danielit sot, 20 vjeç. Ne ofrojmë shërbime terapeutike, fizioterapi, terapi muzike, të folure, zhvillimi, kurse pavarësie për të rinë mbi 14 vjeç dhe vetëm para 7 muajsh kemi hapur atelier dhe kafenen ku Danieli tashmë punon, ku ofrojmë kurse profesionale për vajzat dhe djemt me sindrom Down, por jo vetëm. Emri? Emri bart? I ateljes? Snap, po na thoje? Snap. Snap, pra aty ku ti punon, ha? Po. Dhe që, po mirë, kjo puna e kamarierit të lodhë ndo pak? Jo nuk më lodhë shumë, po në kam bedhëzit se nuk jam bajt do të tabak kanë. A të për atë punë, o hu, asu, sa herë kam derdhur kafe në gjushës në kur ja servira dhe gjithmonë më thoshtë që bëj kujdes që nuk e i vetë me gjithë sasi. Unë ka vlega dhe të mbaj, edhe në në shpi ku vete e më në një. Nuk është dhe ashe. Të gjithë kemi frikë, të mbajmë tabakan me dy duar, ma dhe ecim dhe këshua vash që mos në derdhe në to, që nuk e i vetë me. Po. Për këtë është qëtësimi i përbashkët, faktë. Jo, se unë edhe kushe të e snapi, si se va gotën dhe prendaja. Po mirë, më një gotë, theve si kur një gotë. Po mos u shqetëso fare për një gotë. Zënë Kita, e që të doja të pyesja unë është, nuk është se
ka një kur që ti e merë dhe pret në fund që të shërohesh. Ama mund të përmirësohesh në përmjet terapive si që tate dhe ju fizike, por edhe në përmjet ushtrimit të fjales, apo jo, duke praktikuar sa më shumë të folurit, të sjell në një gjendje akoma dhe më të shëndetshme këto, të sjellin pra në gjendje më të shëndetshme këto, këto mënyra, këto praktika? Tani, si që thash, nuk është një sëmundje që mund të trajtohet dhe që është e lidhur me shëndetin. Prandaj dhe Danieli e përmendi, për shkak se është kromozom i shtesë, ka një predispozit për diagnoza të shëndetit të individit. Por, ndërhyrja me terapit, në fakt, është për ndihmuar vështirësit në artikulim, muskulaturën e dobët. Pra, pa tjetër që duke ndërhyrë t'i arrin ato gurë kilometrik të zhvillimit ne kemi fëmijë që janë ngritur në këmbë, si bashkëmoshatarët e tyre për shkak të ndërhyrjes me fizioterapi. Të gjithë vajzat dhe djemë me sindrom Down që pranohen në kopshte në shkolla kanë një zhvillim shumë të avancuar dhe të ngjashëm me bashkëmoshatarët krahasuar me ata fëmijë që diskriminohen, që nuk pranohen, ja, nuk kemi pak tutje të fëmijë që diskriminohen, sepse fëmijët si Danieli që kanë shansin të marrin ndihmesën nga qendra juaj, me siguri janë me fat në këtë aspekt, sepse ju siç shikojmë i përfshini, ata gjejnë veten e tyre, punojnë, edhe si thuaç ja ndin frytet e jetës dhe aktivitetit që ata zhvillojnë. Po për ata fëmijë dhe për ato familje që nuk e kanë këtë mundësi, raste që ju me siguri njihni shumë që ndoshta diskriminohen, përjashtohen, lihen aty më njan, që këta nuk dinë ta nuk mund të bëjmë punë, por që në fakt është komplet e kundërta apo jo. Jeni shumë sakt, është komplet e kundërta dhe gjithë përfshirja është patjetër përcaktuese në rrugtimin e individit. Ka shumë fëmijë që ndoshta akoma nuk pranohen, ka një stigmë që ndoshta nuk mund t'ia dalë edhe nga personat afër tyre, që pastaj ul nivelin e përpjekjes për ta integruar. Duke qenë se informacioni që jepet dhe marr shansin të bëjë një thirrje më së shumti në spitalet e lindjeve në maternitete për gjithë stafin mjekësor, sepse ndonjëherë lajmi se si jepet prindit që foshnja ka lindur me sindrom Down është përcaktues në përqasjen e prindit pastaj se si do të trajtoj dhe si do të merret me këtë fëmijë. Pra ju evidentoni një lajmërim aspak. Nëse lajmi jepet si një tragjedi, kjo ndikon drejt për së drejti dhe në gjendjen emocionale të prindit, por edhe në angazhimin e tyre. Pra, unë bëj mend kur lindi Johnny, ne mendonim që asnjë nuk do funksiononte. Dhe kur pam që në botë diskutoi edukimi, punësimi, atëherë na u hapën sytë dhe menduam, ok, kjo gjë mund të funksionojë. Dhe që ishte nisma pasaj për gjithë shërbimet. Ta pyesim pak dhe Danielin për të kaluar në ti. E ke shoke dhe shoqe, Daniel? Po, kam shumë shok. Ku i ke njërë ata? I ke njërë në shkollë? I kam njëtër edhe në shkollë edhe Milsonin të gjithë. I kam njëtër të teje që marrë e shkollë. Ata luajnë me ty, ti luajnë me ta, të bëjnë pjesë në ratë tyre? Po dhe unë luajnë gjithmonë me ta dhe përndaj. Qëfar përqen të bësh në kone, Lirë, kur nuk je në punë, Daniel? Kur nuk jem në punë, unë kam që të bëjmë prezentues. Prezentues? Seriozisht? Po. Ti do të bësh prezentues, por shumë kendo një prezentues që ke qef, që do t'i ngjash? Shumë. Për shembull, në shqiptar? Po. Këtyre gazetare që japin lajme. Jo. Për shembull, një sekonda, një sekonda. Shumë mund t'a dëgjosh këta. Kë ke qef? Nga kua një emër? Kendo një emër që e ke më qef nga të gjithë? Fuj këtë duash, nuk ka problem. Unë bëj edhe rol, unë po, qëka? Nuk është shumë mirë me rolet. Nuk është shumë mirë me rolet. Për shumë, Kristi që ke këtu, Kristi jep edhe lajmet. Po. Kështu që mund të bësh pak si Kristi, pse mos bësh si Kristi? Edhe shumë me lajmet e kam. Po, vëndin e pra mos Kristi të mund. Madi mund të shumë, mos e bëra direkt, se të bëra një switch. Dalu më ndenga në tjetë. Pra do ta kishe qef, e ke qef televizioni. Po. Shumë mirë. I ke gjërat e qarta atje dhe kuptohen shumë mirë. Pëlqen televizioni, Daniel? Po, shumë, më pëlqen shumë. Ti shikon televizor? Po, kështu, unë shoh edhe në shtëpi e shoh. Fal, po politika të pëlqen mo, Daniel? Po, shumë. Ke kuptuar në një gjë se ç'bëhet në politikën shqiptare? Se ne s'kemi kuptuar gjë për veten po. Për këtë do t'i një.
Po ja, për këtë përshumë, çmë ndonë ti për Partinë Demokratike dhe këtë qarjen që kanë ata midis tyre? Unë jam me Diramën, në fakt. Opa! Po ti kishe pyetur për Mazhoramën? Po thash, njëse ti ta e thopi nga opozita, mirë, okej, lëmë njëse si politikën me njënë. Po që, Oriada, sa rëndësishme është, sidomos tek prindrit, besoj që aty fillon gjithçka, ti e the që momentin e pritjes së lajmit dhe ka besoj shumë prindër që e refuzojnë ndoshta deri diku fëmijën e tyre në kuptimin që e mbajnë ndoshta mbyllur, nuk e nxjerrin sepse kanë ato stigmën e turpit që mos ta shohë bota fëmijën tonë që ndoshta sipas tyre nuk është normal. Dhe deri diku edhe i mirë kuptoj, se mbase është diçka për cilën ne nuk jemi përgatitur. Cila është këshilla që do t'i jepje ti këtyre prindërve? E para sot në 21 mars, përshëndetja më e madhe shkon për prindrit. Për mua ata janë erojnë të vërtet, sepse aq sa e madhe është sfida për të rritur një fëmijë me nevojat posaçme, aq është shumë fishme e thellë dashuria që ne kemi parë, edhe sakrifica dhe dashuria pa kushtetyre në fakt na frymëzon në gjithë punën që ne bëjmë. Unë doja më fal. Ka të drejtë ai është gazetar, po. Ne thua që bën shumë video sensibilizuese dhe është mësuar me mikrofonin gjithë këtë ditë. Thirrja ime për prindrit është nuk janë vetëm. Na kontaktojnë, jemi aty, jemi me këshillin, me informacionin e dur, atë të saktin, që është plot shpresë edhe e vërtet për gjithë potencialin e fëmijës së tyre, shërbime tash më kanë, nuk jemi si 20 vite më para, dhe është një udhtim i lodhshëm, si që në fakt është prindërimi, por ka shumë shpërblim. Kështu që kjo ishte do ishte nxitja ime për prindit. Ata kanë barën më të madhe, në fakt në gjithë këtë udhtim. Kemi një komunitet të madh në të fëmijëve me sindromën Down në vendin tonë? Në fakt statistika të sakta dhe të plota, nuk kemi, jemi kurioz çfarë ka ndodhur me statistikat e fundit edhe me zipopresim të dalin. Nga një komunikim i fundit në një rrjet që ne kemi si organizatat të personave me nevojat posaçme, diskutohet që mund të jetë rreth 700 individ me sindromën Down në vend, por unë dyshoj raporti që nuk ka ndryshuar prej vitesh, flitet për 30-40% të lindjeve të foshnjëve me sindromën Down në vendin tonë. Por kjo tregon dhe njëherë për mungesën e vëmendjes. Prandaj jam shumë mirënjohëse për platforma të tilla ku ne mund të ngrem zërin, sepse mungesa e statistikës reflekton drejt për drejt se sa vëmendje jepet si komuniteti. Në fakt është shumë e rëndësishme, por ideja është që ju jeni një iniciativë private, sepse kështu ka lindur. Po struktura shtetërore ka patur përmirësi në ndihmën që u japin prindërve apo fëmijëve si Danieli për shemb, ja, ka përmirësi në këtë aspekt? Sigurisht pjesa në arsim ka një ndryshim, ka një infrastrukturë ligjore që detyron institucionet për të pranuar fëmijët, për alokimin e mësuesve ndihmës, ka një progres që ne kemi parë ndër vite, për lirë të vërtetës. A është ky progres i mjaftueshëm dhe adreson gjithë nevojat? Asistenca financiare vazhdon të mbetet shumë e pamjaftueshme. Dhe shumica e familjeve rrezikojnë të bien në varfëri të thellë sepse gjithmonë një nga prindrit do duhet kujdeset me kohë të plotë ndaj fëmijës. Ka një progres, duhet të themi atë që ka ndodhur, por është shumë i ngadalt. Koha nuk pret. Çfarë mund të bëhet më mirë sipas jush? Ajo që mund të bëhet më mirë është asistenca të rikonsiderohet, kujdestaria, shumë nga prindëritar nuk përfitojnë kujdestari, edhe pse nëna kujdeset me kohë të plotë për fëmijën, përfshirja në shkollë të jetë cilësore. Domethënë nuk është çështja që e kemi thjesht me detyrim me ligj. Dhe unë doja të nxisja bizneset dhe administratën. Në aspekt të punësimit, a bëjnë bizneset mjaftueshëm, a i qasin si duhet njerëzit, personat me sindromën Down? Ne kemi pasur privilegjin të bashkëpunojmë me disa kompani në 2-3 vitet e fundit që kemi qenë të fokusuar te punësimi, kemi hasur dashamirësi, guxim për të provuar, ka rezultuar shumë të suksesshme, por janë shumë pak. Janë pak. Kështu që nxitja ime është
ne po punojmë fort, po i trajnojmë dhe të rinjtë janë gati. Por ende për shkakun meqense jemi këtu, cilat mund të ishin disa nga profesionet, ë, që ndoshta fëmisin Danieli mund të bënin shumë mirë dhe s'ka pse të paragjykohen dhe mos u hapen dyert fundja, për shembull. Siç Danieli e përmendur, ai ka bërë shumë mirë profilin e Baçevanit. Kamarier, banakier, kemi vajza dhe djem që janë shumë të zotë, sepse janë trajnuar prej vitesh në platformat tona të kafeneve që kemi krijuar, mirëmbajtje, guzhin, asistencë në guzhin, sigurisht asistencë zyre, sistemime, fotokopje. Ne në fakt kemi dhe aktor të vetë advokimit në media sociale. Pra ngritja e zërit për sindromën Down apo për vajzat dhe djemët. Pra një lloj influencerash. Kështu që të gjitha këto janë pse jo. Po, tani ti ke janë potencial. Po, po ka vetëm. I përdor rrjetet sociale? Po i përdor çdo gjë, i përdor. I përdor, kështu që besoj të jerë dhe foto atje, të jerë dhe video. Kam vite që kam lindur atje. Aha. Të gjitha. Nga jemi origjinti, Daniel? Unë jam nga Përmeti. Nga Përmeti? Po. E viziton Përmetin? Të shkon në Përmet? Po, shkoja ande, se kam njërtin e babajt ande dhe brëndaja. Të përqen të ushtosh? Përqen? Shumë. Ku do të shkosh? Pashmë, cilë do të ishte një ushtim që ti ke qef, që mendon, dëshiron të shkosh? Po, jashtë televizor, jashtë shtetit? Jashtë shtetit më përqen Tirana, Roma, Londra, të gjitha. Tiranën e konsideron jashtë? Po, nuk më tregove. Si ja, nuk mendoj që cili është ushtimi që ke qef, që ke dëshirë, se jam shumë kurioz. Unë dëshirë kam tekin në Londër. Në Londër. Po pse në Londër? Se kam dajun aty në Londër. A do të shikosh edhe atje se si është? Po, po. Shumë mirë, në fakt përshëndesim dajun se mbase po do. Ta përshëndesim dajun se mbase shikon Danielin. Atë unë mendoj kështu Alona, bëjmë një mbyllje ne. Unë kam një ide. Edhe pastaj fundin, besoj kemi të përbashkët që një mbylljen e programit sot. Jo, ta bëjmë mbylljen direkt me Danielin. Danielin do të ishte në mes me ne, ta bëjmë mbylljen e emisionit. Po se duash të bëj. Hajde, hajde duash. Tani ideja është këtu, ne do mbyllim programin për fare tani. Sot mbaruam. Sot mbaruam. Okay. Por do ta takohemi nesër. Po pra, duhet t'i themi teleshikuesve që ne mbaruam sot, por qëndroni me ne edhe nesër. Afro pak më shumë që të kapi kamera më afër. Okej. Okay. Kështu që kjo ishte dita jon për sot, atere, do ta takohemi nesër. Ja, shifë okay. Kamerën aty dhe folja atyre teleshikuesve. Çfarë do të thuash? Faleminderit dhe do shihemi me fëmijë nesër. Bravo. Ja, kështu që jemi nesër. Mirupafshim, kaloni mirë. Mirupafshim.